Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Emisioni i mbrëmjes së sotme është për ne një emision mjaft i vështirë. Mjaft i vështirë sepse kemi të bëjmë me një temë tabu, me një ndalim. Pjesa dërmuese, ose më themi media shqiptare, është e kapur për këtë problem dhe është e destinuar të mos flasë. Është një problem i cili duhet të diskutohet mes njerëzve, mes shqiptarëve. Kullat e Edi Ramës, mes Tiranasve së pari. Kullat e Edi Ramës, titullohet emisioni ynë për mbrëmjet e sotme. Pak ditë më parë, një javë më parë, Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit në ndrejtimin e Edi Ramës miratoi një sër lejesh ndërtimi. Kulla të larta, shumë katëshe, kulla deri edhe mbi 35 kate. Brenda, përgjithsisht brenda qendrës Tiranës. Nga ana tjetër, njëra prej këtyre kullave u bë shkak që të protestonte komuniteti teatror i Shqipërisë. Komuniteti teatror i Tiranës është fjala, por ai ishte edhe i Shqipërisë, ku aktorët më të rëndësishëm morën pjesë në një përplasje me qeverinë, me shtetin, për shkak se te territori i teatrit kombëtar mendohet që do ndërtohet një kullë e lartë. Veç kësaj, duhet të nënvizojmë që kryetari bashkisë Tiranës, ndryshe nga që ka shpallur 2 vjet më parë, ka miratuar deri sot brenda 2 vjetësh 160 lejë ndërtimi. Në një kohë kur ai kishte shpallur një moratorium, 0 ndërtime për shkak të 8000 banesave të pashitura për kryeqytetin tonë të dashur. Ja, që janë këto kulla gjigande që po miratohen? Kujt i duhen ato? Kush i ndërton? Me çfarë ndërtohen ato? A i bën mirë ky akt i pa precedent Tiranës apo jo? A kishim më përpara një plan të cilën kryeministri aktual dhe ish-kryetari i bashkisë djeshme Edi Rama e mbronte me fanatizëm, planin francez? Pse ka ndryshuar ky plan? Përpara se ne të bisedojmë për këtë problem, do të ndjekim një raport filmik, që është sintezë e kësaj që thamë, dhe ndërkohë të ftuarit e mi do të jenë Ornella Liperi, gazetare, drejtuese Monitor. Faleminderit, Ornella, që jeni me mua mbrëmjen e sotme. Andi Bushati, analist. Mirëmbrëma, Andi Bushati. Gjergj Bojaxhi, aktivist ambientalist. Faleminderit, zoti Bojaxhiu, që jeni me mua sot. Mirëmbrëma, zoti Rakipi, dhe faleminderit që unë po lezoj të ftuarin tjetër i cili fatkeqësisht u sëmur sot në mënyrë shumë të papritur, me thënë drejtën, zoti Arben Dervishi, sekretar i shoqatës së ndërtuesve në Shqipëri. Të shkuara zoti Dervishi. Ledian Bregasi, arkitekt dhe antar i shoqatës së arkitekte. Ledian, faleminderit që jeni me mua sot. Sigurisht që të ftuar për mbrëmjen e sotme kanë qenë autoritetet e bashkisë Tiranës dhe autoritetet të tjera të qeverisë apo të shtetit, për të folur për një problem që ata e dashurojnë. Kullat, ndërtimet, që i dashurojnë dhe i duan të mërësisht. Ne i kemi ftuar që ata të jenë në mbrëmjen e sotme për të mbrojtur krijesën e tyre, pjellën e tyre. Nuk kanë ardhur. Megjithatë, kemi kohë, kemi karike, kemi numër telefoni që regjia do të anonçojë, dhe kush të doj, kur të doj, si të doj, mund të ndryjë në mbrëmjen e sotme. Të ndjekim sa më shpejt raportin në filmik dhe të rikthehemi për të biseduar. Kjo është kulla Forever Green Tower. Nga dita kur kompania ndërtuese u shpall fituese dhe deri më sot, kanë kaluar 13 vjet. Sot, siç e shihni, Forever Green Tower
është një ngrehin karakatin që nuk thot asgjë. Banorët kryeqytetas, që kalojnë për bri dhe për balsaj, në çdo stin, shohin gjithmonë të njëjtën gjë. Një gri e shpëlar, që po ta shohësh, vetëm të lodh. Ndërtues i kullës thot që ka falimentuar, dhe nga gjithë ky faliment, ka mbetur kjo gri që shohim këtu. Rreth viteve 2000 u konsoliduan interesat e sektorit ndërtimit dhe ishte sektori ndërtimit që praktikisht ka drejtuar rregullat urbanistike ose më saktë të themi mungesën e rregullave urbanistike në dëm të interesit publik, i ka drejtuar me të gjithë krahët politik është marrë vesh në mënyrë që t'i hapësh rrugë interesit të këtij sektori. Projektuesi kësaj kulle është italiani Marco Casamonti, një mik fiorentini i ershëm, nga ta miqtë e zakonshëm që zë jo rall Edi Rama. Karriera e Casamontit në Itali është mjaft e dyshimt. Ai është i dënuar në vitin 2008 për një afer korruptive. Casamonti nuk është vetëm autori Forever Green Tower. Si mik i Edi Ramës, ai është edhe arkitekti stadiumit të ri Arena Kombëtare. Duke njohur shijet e mikut Rama, Casamonti hodhi poshtë stadiumin e projektuar nga arkitekti i njohur italian Gerardo Bosio dhe ndërtoi së pari një kull mbi stadiumin kombëtar. Kjo kull shërbimesh, e cila po ndërtohet nga kompania Alpstar, është ndërtuar me një shpejtësi më të madhe se sa stadiumi. Shkatërrimi i stadiumit Qemal Stafa kaloi me kritika të ashpra jo vetëm nga komuniteti i arkitektëve, por edhe nga shoqëria civile. Qytetarët nuk kanë të nevojshme këto lloj volumesh që e ngulfasin qytetin. Qytetarët kanë nevojshme më shumë hapësira, më shumë gjelbrim, më shumë qarkullim, më shumë terrene publike, më shumë shërbime publike. Fakti është që janë kulla ose janë ndërtime nga konceptimi ekonomik që nuk janë të integruara me njëra tjetrën, por janë si kërpudha që dalin në forma dhe në cepa të ndryshëm të Tiranës. Kjo është hapësira ku do të ndërtohen 5 kulla, nga 17 kate secila, me një total prej 300.000 metra katror ndërtim. Ideja e këtij ndërtimi zëfill në vitin 2004 me një vendim të kryeministrit Fatos Nano, i cili e nxori këtë hapësirë nga kufiri i parkut të madh të Tiranës, duke klasifikuar si zonë sportive. Dy vite më pas, në vitin 2006, kryeministri asaj kohe, Sali Berisha, kryeministri i djathtë në pushtet, nëpërmjet një vendimi të KKRTSH-s, e shpalli këtë hapësirë zonë ndërtimi, duke u dhënë kështu dritën jeshile firmave ndërtuese. Ne nënvizojmë këtu se këto kulla do të ndërtoheshin poshtë digës së liçenit të Tiranës. Në vitin 2008, ish kryebashkiaku i asaj kohe, sot kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, prezantoi një projekt të një studioje të huaj, po për këtë zonë, ku për herë të parë do të ngriheshin kulla shumëkatëshe. Projekti ishte një marrëzi që nuk u realizua kurrë, pasi parashikoi edhe tharja e liçenit artificial me qëllim ndërtimin e komplekseve të banimit. Do t'i japim qytetit dy pika referimi, dy modele të konceptimit bashkëkohor arkitektonik. Në vitin 2011, portat politike u ndërruan dhe në vend të Edi Ramës, kryetari Bashkisë së Tiranës, erdhi demokrati Lulzim Basha. Sa po erdi në krye të qeverisë vendore, a i shpalli një moratorium, ku ndaloi ndërtimet tek parku i liçenit artificial. Por unë propozoj pikë së pari, ndalimin sot, me datë 9 maj, të çdo gllabit që dhe 1 cm katror të hapësirës publike dhe gjelbër. E kam nisur këtë pranë zonës që përmendat e Komuna Parisit me rikthimin e hapësirave të klubit sportiv Dinamo, komunitetit sportiv. Jam shprehur qartë për mos betonizimin e një zone afër digës liçenit. Basha, si që ndodhe rëndom me të, nuk e mbajti fjallën. Pak muaj para mbarimit të mandatit, a i dha në këtë vend një leje zhvillimore për ndërtimin e 5 kullave nga 17 kate secila me investitor Gener 2, pronari së cilës zotron një tjetër kull me 24 kate e quajtur Abba Center, e cila edhe kjo ka historinë e vetë të çuditshme me dhënje dhe pezullime të erë pasershme.
Momenti më qesharak ndodh pas ikjes së Lulzim Bashës nga kryetar bashkie. Erjon Veliaj erdhi si kryetar i ri, duke shfaqur një ambicie dhe gërsi të hapur kundër ndërtimit të kullave tek diga e liçenit. Aq i egër ishte Erjon Veliaj kundër këtyre ndërtimeve, saqë hodhi në gjyq kompaninë Gener 2, duke protestuar edhe përpara gjykatës administrative. Po të kanë të drejtën me vete, një përqafit por gjithë, që ishit të sot. Ajo që kam vetur sot, nga 5 kullat tek diga e liçenit, është kjo grope madhe, e mbushur me mbeturina dhe balt. Ka pasur në 23 vitet e fundit, ka pasur një konflikt dhe vazhdon ende konflikti midis interesit publikut për hapësira, për shërbime, për infrastruktur, për transport, për qarkullim, për jetes me dimension njerëzor, dhe interesit spekulativ të kryesisht të oligarkëve të ndërtimit. Rastet kur të dy pushtetet, ai socialistëve dhe i demokratëve kanë bërë të njëjtën gjë dhe kanë mbështetur të njëjtët njerëz, nuk janë të pakta. Nuk mungojnë rastet kur këto vendime kanë goditur zona publike të mbrojtura. Ky pallat që shihni këtu, i quajtur Parkgate, ka nisur ndërtimet në vitin 2015, me lejen e firmosur nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, të asaj kohe, Lulzim Basha. Pa ju dridhur dora, ai e nxori këtë sipërfaqe nga zona e verdhe e parkut të liçenit. Sapo erdhi në pushtet Edi Rama, premtoi si do të rishikonte të gjitha lejet e ndërtimit e dhëna nga Lulzim Basha. Është interesant fakti se Rama, në këtë rishikim, prishi vetëm objekte të vogla, por asnjërën prej kullave të dhëna deri në atë kohë. Oligarkët, ata që kishin marrë këto kulla, ishin pjesë e të dy palëve. Kullat e Tiranës, Zamir Mane, është pastrus parash të drogës Lulzim, më shiko pak tu. Shefqet Kastrati, është pastrus parash të drogës, Bashkim Ulaj, është pastrus i parave të drogës, Poram Geci, është pastrus i parave të drogës, dhe për një çudi të rastis, janë të katër votus dhe mbështetës të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Bashkëpunimi politik në lejet e ndërtimit është parë edhe tek kulla Ambasador 3. Ndërtimi i cili e ka zanafillën në vitin 1998. Edi Rama, kur ishte ministër i kulturës, mundsoi privatizimin e tokës ku sot është ngritur Ambasador 3. Më pas, në vitin 2012, ishte Lulzim Basha, ai që do t'jepte lejen e ndërtimit. Edhe pse leja ishte për ndërtimin e një banke të nivelit të dytë, më pas u modifikua duke u kthyer në rezidencë banimi. Ky sektor i është imponuar tashmë si thosh pushtetit, janë në një linjë të përbashkët, për i kanë shërbyer përgjithsisht tërësia rregullave urbanistike, planeve urbanistike, dokumentave të urbanistikës, i kanë shërbyer kryesisht hapjes së kësaj linje dhe maksimalizimit të profiteve në dëm të shoqërisë. Këtu jemi në qendër të kryeqytetit, tek Hotel Tirana. Ky hotel është ndërtuar nga ish miqt kinez në vitin 1979. Pronari i saj, me shumë kujdes, ka mundur të bashkëtoj me të dy palët politike. Ndoshta kjo është rruga e vetme që kanë biznesmenët për të mbijetuar. Pronari ka kërkuar qeverisë zgjerimin e kapaciteteve akomoduese të Hotel Tiranës. Dhe shikoç bën kryetari i qeverisë, Edi Rama. Ai zemërgjer dhe ai zemërmadh është kryeministri ynë, sa që për zgjerimin e kapaciteteve akomoduese, ai jep një leje ndërtimi prapa 15 katçit, 3 herë më të madhe se vetë 15 katçi. Kulla do të ketë ngjyrë të florint dhe plot 35 kate, duke siguruar kështu edhe një hije të madhe për hotelin ekzistues. Ndoshta, pasi të mbaroj 35 katçi florint, pronari mund të prish edhe 15 katçin. Jemi në kohën kur Edi Rama i te ngopur me pushtetin e ish kryetarit të bashkisë dhe atit të kryetarit të qeverisë, i jep krah fantazisë dhe dëshirës së vet. Është koha kur ai shpërthen vërtet. Lejet e fundit duket që i vën vulën gjithë ambicies dhe egos së tij. Qendra e djeshme e Tiranës është ndërtuar 80 vjet më parë
nga një grup i famshëm arkitektësh italian, Gerardo Bosio, Armando Brassini dhe Florestano Di Fausto, krijuan një ansambël imperial me idenë për ta kthyer Tiranën në kryeqytetin e Ballkanit. Dhe ky ansambël realisht ishte një fat i madh për Shqipërinë jo urbane të asaj kohe. Diktatura 50 vjeçare e Hoxhës, që nuk la asgjë paprishur e shkatruar, ndëryri shumë pak në këtë ansambël dhe pothuajse nuk e dëmtoi atë. Ndërsa Edi Rama, për 18 vjet të rresht, është duke realizuar azhjesimin e madh të këtij ansambli unik. Kulla në vetvete nuk është vetë problemi. Ja, është ka shembuj kullash, po din ku ti vendosin, din dhe si ti harmonizojnë ndërtimin e këtyre kullave me interesin publik. Nuk është vetë kulla, modeli kullës si është problem tek ne. Tek ne është mos rakordimi midis interesit ton si publik dhe interesit për të bërë biznes. Dhe në një qytet me 6.000 banorë, siç është Tirana, ndërtimet e tilla janë të disproporcionuara. Ice of Tirana është një kullë e cila do të ndërtohet në qendër të kryeqytetit. Ajo është projektuar nga kompania daneze Henning Larsen Architects dhe është fituesi e një konkursi arkitekture në vitin 2003, organizuar nga ish-kryebashkiaku Edi Rama. Ndërtimi duhet të kishte filluar në vitin 2005 dhe të kishte mbaruar në vitin 2007, por projekti u shtyme 10 vjet. Projekti parashikon 26 kate, ndërsa në të do të përfshihen edhe shërbime hotelerie, duke përfituar kështu nga ulje taksave që qeveria Rama ka bërë së fundmi. Është fakt, çdo metropol faktikisht në 50 vjetë e fundit është zhvilluar drejt qendrës dhe nëpërmjet pallateve ose ndërtesave të larta. Mjafton t'ju them që 1 kilometër katror në qendër të Londrës, ku është përqendruar forca ekonomike e Londrës, punojnë më shumë se 250.000 punonjës. Po ta marrësh Manhattanin, në 1 kilometër katror janë mbi 600.000 punonjës. Pra, dhe të gjithë studimet tregojnë që sa më të koncentruar të jenë aty ku ka aktivitet ekonomik, ku ka shumë njerëz, ka benefite për ekonominë. Kjo është qendra e Tiranës që ka projektuar Edi Rama. Përveç Marco Casamontit, Rama ka thirrur në ndihmë edhe arkitektin tjetër italian, Stefano Boeri, të cilit i ka dhënë të bëjë arkitekturën e dy kullave. Duket që në shkëmbim të masterplanit të Tiranës, që ka firmosur Stefano Boeri, Edi Rama i ka dhënë si shpërblim projektet e dy kullave, West Residence dhe Block, të dy godina shumë katëshe të pozicionuara në zonën e ish blokut. Përdorimi i Boerit shkon deri atje, sa flet për pyje orbitale, në masterplanin e ideuar prej ti, që do të thotë, thjesht mbjellje pemësh, detyr kjo parësore dhe zakonshme e çdo qeverisje vendore. Kemi propozuar 13 strategji dhe 10 rregulla kryesore për të arritur në rezultatin që duam. Po përpiqemi të ruajmë zhvillimin urban, të ribalancojmë marrëdhëniet ndërmjet zonës urbane dhe suburbane, duke i dhënë rëndësi gjelbrimit. Një kull tjetër 24 kaçe do të mbijë mbi ish Muzeun e Shkencave të Natyrës. Ajo quhet Garden Building. Edhe kjo kull është projektuar nga studioja Ark Associati e Marco Casamontit, mik të njohur të Edi Ramës. Garden Building, si dhe ndërtesat të tjera, dhe të kthehen në jeshile, të mbuluar nga bimësia, si pas eksperiencës së Stefano Boerit. Ndoshta, gjethet e Boerit, do t'jeni vetëmi pyll që do të mbuloj Tiranën. Kompania që ndërton këtë, është Nova Construction 2012. Apo ndoshta mos është me inteligente që të përdori vetëm 100 metra katror, ta bëj 10 kaç, sepse ajër kemi, tokë nuk kemi, dhe gjithë hapsiren tjetër, t'ja lërë publikut? Fakt është që janë kulla ose janë ndërtime nga konceptimi ekonomik që nuk janë të integruar me njëra tjetën, por janë si kërpudha që dalin në forma dhe në cepa të ndryshëm të Tiranës. Në një qershor të vitit 2001, kryebashkiaku Edi Rama, i shoqëruar nga si vllau i vet jasaj kohe, kryeministri Ilir Meta, inaugurua ndërtimin e lojrave për fëmijë, duke pagëzuar këtë vend me emrin Shtat Xhuxhat. 17 vite më pas, është sërish Edi Rama, i cili ka vendosur shkatrimin e këtij këndi. Një superkullë quajtur Downtown Albania, dhe lart 133.8 metra, do të jetë roja më e gjatë e kryeqytetit tonë. Tirana ka vite që i kanë humbur sfidën me estetikën, është ndërtuar keq. Po humbet edhe sfidën me tregun, me nevojën. Ka një kontradiktë në zhvillimin e qytetit dhe për këtë arsye nuk ndërtohet dot një qytet policentrik, por do mbetet një qytet i cili shkon drejt qendrës.
5-1 në Kadere është një tjetër studio projektuese, e cila është përfshirë në ndërtimin e kullave në Tiranë. Me themelues Peter Swinen, njerësh, këshilltari i qeverisë flamene dhe mik i ngushtë i ish kryebashkiakut Rama, emri 5-1 në Katare ndeshet në një sër projektesh të rëndësishme. Si ndërmjetës i studios belge, ka shërbyer miku i afërt i Edi Ramës, Aneri Sala. Kjo studio është projektuese vilës Edi Ramës në fshatin Surrel, Rrëzdajtit, si dhe projektuese e kullës shumëkatëshe Tid, e ndërtuar në rrugën Abdit Toptani. Kjo kull u ndërtua me lejen e Ramës, kur ai ishte kryebashkiak në vitin 2007 dhe nisi fillimisht si qendër biznesi. Por më pas, përmes lehtësive fiskale që ofroi Edi Rama kryeministër, kjo kull u kthye në një hotel me 5 yje dhe sot mban emrin Plaza. Abuzohet pak me faktin që këto kulla do të jenë kulla për shërbime. Do shohim në ecuri që këto kulla shumë shpejt do ndrojnë destinacionin në praktikisht në aktivitet pastër real estate-i, jo në krijimin e shërbimeve që ka të nevojshme në qyteti. Eksperienca këtë ka treguar, ke edhe ca kulla të tjera në Tiranë që janë nisur për diçka të kanë përfunduar në gjëra të tjera. E njëjta kompani belge, 5-1 në Katare, ka projektuar edhe disa godina shumëkatëshe, të quajtura book building dhe të pozicionuara pas bashkisë së Tiranës për brisa atit. Projekti është mbajtur i fshet, pasi ende nuk është dhënë një miratim nga këshilli kombëtar i territorit, por që duket një punë e mbaruar. Sipas projektit që ne kemi arritur të sigurojmë, do të ndërtohen dy kulla betoni, dy fish më të larta se kulla e saatit, si dhe një objekt futurist mes tyre që do të shërbejë si qendër tregtare. Për mendimin tim, nuk ka hapësirë ku të kaloj. Do ketë ndërtues që do ketë një leje ndërtimi me firmën tuaj poshtë. Kjo është moratorium. Sot Tirana. Po kjo është moratorium. Sekretar bashkie ju nuk firmoste me leje. Po. Dhe s'kam ndërmend që të hyn histori si njëri që dha pallate, dua që të mbajmë mend si njëri që punoi ta kthente qytetin në normalitet dhe si njëri që do mbahet mend me një ekip që ndërtoi më shumë parqe se sa pallate. Ndryshe nga arkitektët italianë të viteve 40, arkitektët italianë të Edi Ramës, Casamonti, Boeri, Studio Belge apo edhe të tjerë, po vizatojnë dhe projektojnë Tiranën si pas perceptimit dhe mënyrës se si sheh Edi Rama. Që Edi Rama sheh si pas mënyrës vetë, kjo është një gjë krejt normale dhe kjo ndodh me të gjithë banorët e globit. Por, që Edi Rama, kryeministër sot dhe kryetar bashkie dje, ta kthej qendrën e Tiranës në një kull të madhe, si që ai e sheh dhe do ai, ky është një problem serioz dhe mjaft shqetësues për qytetarët e Tiranës. Shumë njerëz në Shqipëri mendojnë se kullat e kryeqytetit janë sfida më e madhe pushtetit 18 vjeçar të Edi Ramës. Me këto kulla, ai mendon se po lëvulën dhe emrin e vet në Shqipëri. Këto kulla duhet ta kuptojnë të gjithë kritikët, nuk do të ngjajnë me asgjë që është ngritur deri më sot në Tiranë apo në Shqipëri. Dhe për këtë arsye ato do të jenë si pararoj në ecjen ton drejt një shoqërie të fortë demokratike. Kjo mendohet se është ambicia dhe egoja më e madhe e tij. Shumë njerëz, përfshirë edhe miqtë të tij, e shohin kullomaninë e Edi Ramës edhe si një sëmundje të tij. Mendohet që varianti kullëzimit të Tiranës nga Edi Rama është thjesht komercializimi i hapësirave publike, një sëmundje kjo sot jo vetëm shqiptare. Thuhet se plani i Edi Ramës është për një Tiranë me 1.5 milion banor, duke shpopulluar pjesën tjetër të Shqipërisë. Por a ka kapacitet e Tirana të mbaj këta banor dhe këto kulla në qendrën e vet? Qyteti i Tiranës rritet çdo vit me 20.000 banor të rinj. Pra, po të shohësh këtë, nevoja, kërkesa është atje për ndërtesa të reja gjatë gjithë kohëve. Krahasojmë me eksperiencën e rajonit. Prishtina deri para 4 viteve vuante fenomene të ngjashme. Ndërkohë që sot është një nga rastet më eklatante ku me vullnet të hekurt politik, edhe me kosto politike, Komuna e Prishtinës po imponohet sektorit spekulativ ndërtimor, jo pa kosto. Është çështje vullnetit politik nëse do që të mbrosh interesin publik. Kullat po e vrasin totalisht qendrën e Tiranës. Ndërhyrjet e tjera e asfiksojnë jetën e kryqytetasve. Sheshi Skënderbej, thot arkitekti i njohur D'Amato,
profesor në Universitetin e Barit, është një ndërprerje e aksit brazilian të 80 viteve më parë. Gjithsesi, kjo është qendra e Tiranës, Tirana e kullave, që ka ndërtuar dhe po ndërton Edi Rama. Asnjë vepër nuk del më e mirë se porositë si saj, thot arkitekti shquar gjerman Mais van der Rohe. Po kur porositësi dhe projektuesi është i njëjtë, çfarë ndodh? Ndoshta është kjo vepër që ka bërë Edi Rama në këto 18 vjet. Pas raportit filmik dhe raportit publicitar, jemi rikthyer në studio. Ndoqët në mënyrë sintetike atë çfarë ka ndodhur në Tiranë, në qendrën e Tiranës përgjithsisht. Mbi atë qendër që më shumë se 80 vjet më parë arkitekt më të mirë italian projektuan në këtë vend, pra këtu ku jemi ne, për ta kthyer në një kryeqytet të Ballkanit, me idetë që kishte fashizmi asaj kohe, por njëkohësisht ky ishte edhe një fat i madh për shqiptarët. Jemi pra në studio. Zonja Liperi, ju në intervistën Monitor keni thënë se me projektet që ka firmosur Edi Rama, po dhe me idetë e kullëzimit të këtij të kryeqytetit, po apo dhe lejve të tjera përveç shkullave gigante, po ka thënë se po investohen rreth 300 milion euro në ndërtime dhe kulla. Nga vijnë këto para? Ku do gjenden? Në fakt, 300 milion euro është investimi vetëm për vitin 2018 dhe kjo është matur indirekt për mes të dënave që ka publikuar Bashkia e Tiranës për taksën e infrastrukturës. Më thënë, ka një rritje shumë të madhe të të ardhurave nga taksa e infrastrukturës të Bashkisë e Tiranës, që arrin në 300 milion euro në 2018 dhe në gjithë të dëjmarim të gjitha vitet bashkë, kemi që Bashkia e Tiranës pret që të mblet diku rreth 63 milion euro nga taksat, që indirekt do thotë, duke qenë parasysh që taksa infrastrukturës është 8% e vlerës së shitjes. Dhe indirekt për të 3 vitet, nëse do marrim nga 2018 deri në 2020, në Tiranë do investohen deri në 800 milion euro ndërtime. Pra, mos gaboj, ju thatë viti 2018. 2018 vetëm është 300 milion euro. Taksa që parambledhet, ë? Pas dënis lejës. Po, taksa që merret në momentin që zbatet leja ndërtime. Në bazë të llogarisë të ardhurave që pret të marrë Bashkia e Tiranës, dhe duhet të thënë që është një llok më shumë e madhe Bashkisë së Tiranës, sepse është gati 1/3 e të ardhurave të buxhetit të bashkisë. Do të thonë është një shumë shumë e madhe. Që pret 27 milion euro është që pret Bashkia të marrë nga taksa infrastrukturës për vitin 2018 vetëm. Kjo i korrespondon diku rreth 300 milion euro ndërtime. Për të 3 vitet bashkë, 2008 deri në 2020, totali i ndërtimeve, se ka një rënje të vogël në dy vitet në vazhdim, shkon diku ke 800 milion euro. Do të thënë totali i ndërtimeve për 3 vjet. Për 3 vjet 800 milion euro. 800 milion euro. Ju jeni profesuese e një reviste investigative dhe një gazetare e këtij lloji në fushën e ekonomisë. Nga vijnë këto para? Nga do vijnë? Nga vijnë këto para është shumë e vështirë që ta thuash, do të thënë nuk mund ta themi ne, ajo që mund të themi ne vendet, do të thënë që kemi konstatuar, është që të paktë nuk ka ndonjë rritje shumë të madhe të kredisë bankare. Bile po të marrim stokun e kredisë që është dhënë për ndërtimin, domethënë stoku është kredia që kthehet dhe kredia e re që jepet, domethënë stoku është negativ. Domethënë më shumë kredi është të kthyer, nëse është dhënë për shembull 500 milionë euro kredi, kemi edhe 500 milionë euro të kthyer, domethënë kredia shtesë në ekonomi është negative. Pra këto para. Këto para nuk po vijnë nga ndërtimi, duhet të theksoj edhe një gjë, nuk po vijnë nga banka. Ju jeni duke më thënë mua që këto para nuk po vijnë nga banka. Unë nuk po them këto para nuk po vijnë nga banka, unë po them që kredia për ndërtimin nuk është rritur. Nuk është rritur. Kjo është ajo që indirekt ju po më thoni se këto para kjo është ajo që po thotë. Nuk do të vijnë nga banka. Është në trend normal. Duhet të theksoj edhe një gjë, nëse do të themi për kredin nga bankat janë shumë skeptike të kreditojnë sektorin e ndërtimit, sepse sektori i ndërtimit së bashku me sektorin e turizmit janë dy sektorë që kanë nivele më të lartë të kredive të pakthyera. Domethënë diku deri para 2 viteve që kanë parë dhënë, gati 40% e kësaj kredie nuk kthehej. Domethënë kështu që bankat janë të stepura, sepse dihet që ndërtimi ka pasur shumë probleme të kaluarën, ka pasur flucka, ka pasur probleme me likuiditetin, sepse firmat fillonin dhe punonin pa lekë, domethënë thjesht shkëmbenin apartamente apo materiale ndërtimi me njëra tjetrën. Domethënë se nga kjo situatë bankat janë të stepura dhe me sa kanë folur me bankierët ka një hezitim për të kredituar sektorin. Sidomos për dhënë kredi të madhe, më thash, flasim për shembull për një kull kushton mesatarisht 80 apo 90 milion euro. I bie që nëse të marrësh 30 milion euro kredi nga bankat, kjo kredi është shumë e madhe. Një bankë vetëm nuk e jep dot sepse kanë ato kufizimet mbi kapitalin që nuk mund t'i japin një bankë dot. Prandaj
Tu është dhe frika, do më thënë që këto kullat mund përfundojnë se e kullat që pam neve, që të njësin edhe të mos mbarojnë asirë. Pra, si kullat që pam midis Partisë Socialiste dhe pa. Bankës. Midis Partisë Pushtet. Ekziston ky rrezik për gjithë bumin e sektorit të ndërtimit që ka tash. Ky rrezik ekziston. Ka mbir dhe ka mbetur aty zoti Bojaxhiu midis Partisë Socialiste, Partisë në Pushtet, që na qeverisë dhe bankës ku merren paratë. Dhe ajo kull ka mbetur e është veshur aty. Do të kanë investime shumë akuma, të mëdha. Akoma më tej zonja Liperi se nuk do se shfjale për të fokusuar vetëm te kullat, kemi një brenda 2 vjetësh kryetari bashkisëran ka zënë 160 lej ndërtimi. Lejtë të tjera që janë në nivelet e kullave apo të super kullave. 167 janë dhënë në muaj. 167 lej ndërtimi. Në muaj të parë të 2017. Të cilat kanë në shifrat edhe këto shifrat më dha parash. A kemi fuqi blerëse? Dhe kush do t'i blej këto kulla, të më thëmë? A kemi trek ne për këto? Neve këto, edhe këto ndërtime? Duhet të shofim ka një fizibilitet ju? Po, neve kemi bërë disa logaritet tone, dhe më për kullat, absolutisht nuk ka një fuqi blerëse, dhe më thënë, vënd, sepse kullat do shiten ndiku me 2000 euro me 3-4 dhe do jenë si përfaqit të mdaja. Dhe më thënë, kullat kanë kosto shumë të larta ndërtimi, bile do vinë firma tuaj që të ndërtojmë, se ne nuk kemi asë eksperiencë të ndërtojmë palatë me 35 kate, 2000 euro me 3-4 si përfaqja minimumi është 100 metra, sepse kullat normalisht, po, të palatet e reja që janë luksoze nuk ndërtojnë si përfaqet vogla, i bitë diku këtë 200.000 euro, që do shqitet një apartament minimal. Në qëfëse do marim ne logaritur me të ardhurat mesatare, në qëfëse marim sikur një familje mbi mesatare, që ka të ardhurat 1.400 euro në muaj, për shumbo, dhe në qëfëse kjo 30% do t'i ruaj për një kredi, apo për kursim, i bie që të duheshin më shumë se 30 apo 40 vjet apo 50 vjet që të blente një shtëpi. Edhe kredi nuk merr dot, sepse maksimumi i kredisë sipas disa llogarive që kam bërë unë, domethënë me një kost prej 420 eurosh që përballohet nga një familje normale, binte që të marrësh diku ke 50.000 euro apo 60.000 euro kredi. Domethënë maksimumi një shtëpie që mund të blihet sot me të ardhurat normale flasim, të deklaruara të njerëzve mbi mesatare, është diku ke 90.000 euro apo 100.000 euro, domethënë. Ke kullat nuk do gjesh. Sot është e vështirë edhe në për vende të tjera apo pallate të tjera në Tiranë që të gjesh më një shtëpi 100.000 euro, domethënë, me 100 metra. Okej. Okay. Megjithë mungon edhe njeriu i shoqatës, cilin e kishim ftuar dhe deri në momentet e fundit ai do të vinte. Unë i drejtohem arkitektit nëse ai ka ndonjë njohuri për këtë problem. Në të gjitha vendet, jo vetëm perëndimore, por në vendet normale, zoti arkitekt, kur jepet leji, kërkohet garancia në fuqinë likuiduese për t'i realizuar këto leji. Në vendet e zhvilluar kërkohet dhe fuqia atyre që punojnë, ëh, fuqia e arkitektit se mos bëj gabime apo tjetrit tjetrit, konstruktorit etj. Ndërkohë, a dhe në Shqipëri a ekziston, ju jeni kryetari shoqatës arkitektëve, përpara se t'ju bëj dhe pyetje për kullat e të gjitha, a ka garanci, a kërkon institucioni që jep lejit garanci për likuiditetet që kanë kompanit? Se mund të na mbeten si ajo kulla që ju patë, ju e patë kullën në Forever Green, Forever Green. Do preferoja të flisja për kullat, po mund të flasim edhe për aspektet ekonomike. Jo, me jemi këtu, unë ta kërkoj këtë, sepse përfaqësuesin e shoqatës, të cilën unë i lutem regjistë se në nënqoj vazhdimisht në umrin, kushdo mund të hyjë në këtë telefon që është interesuar, unë kam marrë telefonat shumë të nga grupet e interesit, nga njerëz interesuar, nga bizneset e të gjitha, dhe është mirë që ata të ndryjnë dhe t'javin sqarimet, për shqetësimet dhe për problematikat që kanë. Njëkohësisht në TPZ.kal, të pa ekspozuarit TPZ.kal, mund dini qëndrimet dhe përfundimet më të rëndësishme në minutat që ne po zhvillojmë në këtu. Po, zotë arkitekt? Qyteti zhvillohet dhe duhet zhvillohet si pas një plani, që teknikisht e quajmë plani përgjithshëm vendor. Jemi okej, okay, mos rrimat, do të dalë aty. Jo, është e rëndësishme për pjesën ekonomike, sepse plani ka dhe një anë ekonomike ku analizon trendet e zhvillimit të qytetit, trendet e zhvillimit qoftë të popullsisë, si ndryshon popullësia, dhe trendet e zhvillimit edhe të ekonomisë. Dhe mbi këto trende, 15 vjeçare të quajmë, para shikon si do zhvillohet ky qytet, mundësisht lidhet edhe me buxhetin, si qyteti do përdori këto para që do vinë nga ndërtimi, a do ja kthejmë mbrapsht publikut apo do i përdori për të zgjeruar. Por mund të gabohem, po ndjenin time nuk shkohet në detaje të tilla kur merret leje për ndërtesa kaq të larta. Të mëdha. Po.
në detajet tipit garanci, a ka likuiditet apo s'ka likuiditet. Ju thash këtu ja, tani nuk shkoj unë zot arkitekt jam me ty. Ju thira ju dhe më bët një projekt 35 kate. A mundet të shkoj unë dhe të marr pa patur para në xhep ose në bankë, po themi? Të shkoj dhe të marr një lejë 35 kate. Para punës në Shqipëri, mund të ndodhë të shkoj këtë, ndodhë kjo. Duhet parë atë lijohet në plan që të ndërtosh kull 35 kate në atë vënd apo jo. Normalisht shkohet me një plan biznesi. Okay, dhe okay. Plan biznesi thuhet që këto para, mbasi si kam kesh me vete, po do i marë një herë që marë lejnë ndërtimit, do i marë kredi e tjerë tjerë. Kështu që instrumentet financiarë, ose justifikimi një... financiar, mund të gjendet. Nuk ka një garanci buxhetore, në më thënë, nuk e... Nuk... Dhe mund të qka, po? Ndoshta jo për kullat, po për palatet e tjera. Dhe më thënë, kam konstatuar ditët e fundit në Tiranë, që ka palate 12 kaqe, të cilat përndërtojnë nga firma shumë pak, apo pak, fare pak të panjohura. Dhe më thënë, dhe kam hyrën që kërë, kam për bilancët e tyre, një kompani, për shembull, që përndërton të dhe shiste me 1.800 euro, kishte për 2 vjetë, 2015-2016, bilancët me 0. Dhe një kompani tjetër, e cila po ndërton të diku aty kë rruga Kosovarve, kishte vetëm 28.000 euro bilancë. 28.000 euro i bje 17 metra, sepse i shiste me 1.800 euro metri katror, do të thonë, dhe në çifte shifja aktivitetin e kompanisë, vetëm një vit kishte pas 1.5 milion euro nga vitet 2000 dhe pastaj kishte pas aktivitet shumë të ulët. Që normalisht ishte edhe investitor, ishte te tabelat është investitori dhe ndërtues. Se ndonjëherë ka vetëm ndërtues dhe investitori nuk dihet. Po në këtë rast ai ishte bashkë dhe investitori dhe ndërtues. Do të thonë janë shumë të lehta, verifikon dil në Tiranë, shif firma që nuk i njeh, kontrolloi hyrën e QKR, kontrolloi bilancin, do shohësh që janë firma fantaze. Fantazëm jonë se firma që nuk kanë pasur aktivitet për shumë vite është dhe janë rigjalluar. Dhe këtë në kanë thënë edhe ndërtus, dhe më thënë që kjo është dhe një rezik e sektorit. Do të bushat ishtë duke thënë që firma të cilat nuk kanë bugjete, janë ndërtus të fuqishëm edhe me kula shumë të larta. Fuqishëm si janë bërende. Në këtë super investim, përgjithsisht në qendrët e Tiranës, diçka në qendrë dhe për rreth qendrës, bankat mësojmë që nuk është se po investojnë, si spjegoni këtë fakt, që ndodhë, nga vinë këto para? Si pas mendimit tim, kjo që po ndodhë, kryesisht me kullat e Tiranës, por me gjithë 170 leje të ndërtimit në Tiranë, për mua është një krimi disa fisht shtetëror. Pse them krimi disa fisht? Krim i disa fisht në radhë par nga ana urbanistike apo arkitektonike, kemi ndëryrje të dhunshme në qytet, kemi fshirjet memorjes qytetit, kemi pasasaj shkatrim të mjedisit ku do sjellim makinat në qëndër, dëndurin e njerëzve në qëndër. Po përveç këtyre, Ornella më solli një vëmëndje edhe një fakt shumë interesant. Ne na propagandohet që pojetojmë sot Edi Rama e tha vetë në filmin Sinkron që ju keni zgjedhur, një lullzim të ri të kullave të ekonomisë të ndërtimit. Por nga jo që tha Ornella unë zirë një pyetje, kur qënë kemi përbal një lullzimi kaq të madhë, se nuk hynë bankat, nëse ka një institucion i cili ka nuhatjen për ta ditur se ku do ta investoj paranë, ajo do t'ishte banka. Deri sa bankat janë e shojnë me shumë frikë, këtë të shmëndurit qeveris, atëre këtu kemi problemin e parë. Pikë pyetja është, në një investim kur kulla po jepen, kur 170 leje ndërtimi po jepen, dhe keshi nga bankat, pra keshi formal mungon, mendja të shkon direkt që këtu po flitet për flukse parash informale. Hajde po e pranojmë dhe këtë, mbyllëm 4 vjetë syrin, vëndi umbush me kriminalitet dhe me ashash, dhe keqa po mirë duhet që t'i vëm ka pak kësaj, dhe këto lek të gjetë mënyra për t'u futur në ekonomi. Por qëfar po bëhet, kam frikun dhe prandaj them që është një krimi disa fisht, se pasi kemi bërë krimin e parë të keshit të parave informale, në vënd që spaku këtë të drejtonim drejt një ekonomie të shëndosh, por po e drejtojmë me mbledhjen e popullsisë Tiranë, me ndërtimin e kullave në Tiranë, me lejen e ndërtimit Tiranë ku fitimi për qeveritarët është më i shpejti, po e drejtojmë dhe të krimit piramidave të reja. Rreziku është që do jenë kulla si ajo që ju pat në film
të pambaruara, sepse nuk janë thjesht një fryt i asaj që do tregu, po janë një fryt i një delirit shmëndurak të pushtetit për të lënë Edi Rama apo Erjon Veliaj gjurmët e tyre në një Tiran që asësht e tyria dhe ata janë të përkoshëm në këtë Tiran. Pra, fakti që bankat nuk japin para dhe këtu do futen flukset e parave kriminale, është krimi parë. Krimi dytë është që edhe fluksi këtyre parave kriminale do të çohet prap dëm. Pra, nuk do i shërbej aq sa duhet rimbëkëmbjes ekonomike të vendit. Prandaj unë e quaj krim të disa fisht shtetëror këtë që po bëjnë Edi Rama dhe Erjon Veliaj. Qëse mund të ashtoj edhe diçka për fluksin e parave informale që po hyn, është ky fakt i rritjes së çmimeve të ndërtit të apartamenteve. Domethënë janar ka pasur një rritje të papritur çmimeve të apartamenteve që variante nga 100 deri në 250 euro për metër katror dhe ka qenë për apartamente të shtrenjta. Do thashë përpara që një familje normale nuk mund të blej. Sa përqind janë rritur? 10 apo 20% do të thonë janë rritur. Domethënë, thashë përpara një familje normale nuk mund ta blej. Kredia e re që është dhënë nga sistemi bankar për individët, po flasim në këtë rast, është rritur me 7%, që 7% që është një rritje normale e pranueshme, po nuk mund të justifikojë gjithë këtë fluks derës. Dhe kjo kërkesë, domethënë ka qenë një nga arsyet për krah rritjes së taksës së infrastrukturës dhe taksave të tjera, ka qenë një nga arsyet që ka rritur çmimi. Domethënë paraja që po të hyn, jo vetëm po të hynë, jo vetëm po të rritë çmimin, po e bën dhe për vështirë, për një person që nuk ka të ardhurat të tjera, që të blejë një shtëpi, domethënë, sepse sot blera një shtëpi në qendër, në zonën e mirë, brenda periferisë Tiranës, është nga 1200 euro e lartë, domethënë është praktikisht e papërballueshme për të bler. Zoti Bojaxhiu, një kryeargument në dalje tuaj publike, në fushat elektorale, në jetën tuaj si ambientalist apo si njeri i shoqërisë civile, në të gjitha përpjekjet tuaja, kemi parë një luftë të shpallur kundër ndërtimeve të larta, objekteve të larta, kullave. Ç'po ndodh sot? Ç'më ndoni për këtë? Pamje që ju ndoqët, jo vetëm, po ju jeni një banor i këtij qyteti. Po, patjetër. Një qytetar i lindur, i rritur në dhe edukuar në këtë qytet. Unë do për momentin me që po qëndrojmë pak të argumenti ekonomik, po përpiqem që të qëndrojmë edhe unë të kjo fush. Po. Unë jam dakord edhe me ato që thanë ata që janë më ekspert fushës, këtu nuk është problemi të kullat në vetë vete, këtu është të konteksti i ndërtuar dhe mënyrës si këto ndërtojnë, ku ndërtojnë dhe çfarë efekti ka në jetën e këti qyteti dhe në rrjedhën e këti qyteti. Unë do të thoja që bie dakord, megjithëse nuk u tha fjala konkrete, unë mendoj që këtu ne po shikojmë fillimin e një piramide betonizimi të qytetit. Domethënë bankat që janë institucionet e ndërtuara për të dhënë kredi dhe për të gjetur oportunitete ekonomike për të dhënë kredi për të investuar, e shikojnë me skepticizëm të madh këtë fushat se thuash ndërtimi që ka shpalosur dhe po ekzekuton. Zonja Liperi e përshkroi këtë. Qoftë kryetari i bashkisë, sepse u përmend më shumë zoti Rama, po në fakt janë të dy bashkë, sepse lejet mund t'i japi zoti Rama, po zbardhjen dhe procedurën e vazhdimit e vazhdon zoti Veliaj si kryetari i bashkisë Tiranës. Tani ajo që do të thoja është kjo. Argumentat që jepen në lidhje me këto zhvillime kanë të bëjnë me punësimet që do japin, po duhet të theksoj që punësimet bënin edhe ato që mbodhen hashashën. Bën edhe vefa dhe sudja kur ishin diku. Goxha pagë. Ajo që ne po shikojmë është dhe unë do t'i jepja një paralajmërim edhe atyre, sepse një nga mënyra se si ndërtohet, edhe është ndërtuar në mënyrë të vazhdueshme në Tiranë dhe në Shqipëri, është që dikush fillon punën duke marrë lek nga ata që parablejnë apartamentet ose sipërfaqet. Dy kulla që ju dhatë, sepse edhe kulla dhe Hotel Plaza që është sot, dhe kulla që është e ngecur tashmë, kanë njëra 13 vjet, tjetra 15 vjet që ngelen të varura, siç ishin. Dhe çdo qytetar që do hedhi lek për të parabler sipërfaqen këto kulla dhe ndërtime, duhet të fusësh lek në piramida. Duhet të llogarisë që jo vetëm që po fusin lek në piramida. Po janë lek që edhe në skenarin më të mirë të biznesit do jenë minimumi lek të cilët ato nuk do t'i përdoren për 10-15 vjet. Në rastin më të mirë, sepse vetëm me dy kulla që u dhanë në Tiranë, u desh 15 vjet për të ndërtuar. Merr me mend tani do të jepen me 10 kulla në Tiranë, se sa vite këto kulla. Domthonë kjo është një barrë që do të ngeli qytetit kur nuk do jetë më as Edi Rama, mbase as Erjon Veliaj. Në fakt para pak
Kjo është një thirrje shumë e rrezikshme, ti bësh qytetarët dhe thirrje. Kjo është një thirrje ekonomikisht dhe financiarisht e drejtë për çdo njeri që duhet mendoj me kujdes se si do të përdori ato lek të fituar me dirës. Nëse ka gjë që realisht e rënon këtë që po bëhet, është i heqësh besimin e qytetarëve për të investuar. Neve nuk po themi qytetarëve asgjë përveç atyre gjërave që janë të dukshme në qytet. Ajo kulla përballë kishës katedrales ortodokse ka 13 vjet dhe është e ngecur. Hotel Plaza u desh 15 vjet në që fakt, të futej në funksion. 15 vjet. Para se ne të uleshim në këtë emision, një imprenditor, një biznesmen shumë i rëndësishëm, i njohur i këtij vendi dhe mjaft i suksesshëm, më thoshte që bota normale ka afate në dhenjën e lejeve. Nëse nuk ndërtohet, zoti arkitekt, zoti Bregasi, nëse nuk ndërtohet në afatin e caktuar për 3 vjet, shteti e konfiskon, e merr. E merr shteti vetë këtë. Ç'ndodh këtu? Jo, në letra qëndron kjo që thoni ju, edhe këtu në Shqipëri, pra leja skadon në një moment, dhe në momentin e skadimit lejes, kam përshtypjen bashkia, jo shteti, ka të drejtën ta konfiskoj ndërtesën e pamarruar, po me sa di unë nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri të ketë ndodhur në një bashki të ketë marrë këtë iniciativë. Po se gjithshëm se qytetarët ndërkohë kanë vlerë nga mbi vendosen pronat. Ka ndodhur që banka ta konfiskoj, se ka edhe shumë ndërtesa që kanë konfiskuar banka se nuk kanë kthyer. Megjithëse është çështje tjetër, po në momentin se është ndërtuar, ta vazhduar pak argumentin ekonomik edhe nga kontaktet dhe marrëdhëniet dhe njohjet që ne kemi. Po flisja para rreth 2 muajsh me një supermarës që ka ndërtuar një pallat në Tiranë, në një zonë Tiranës re. Jo kull, një pallat. Mbas unë zota kisha dhënë atë lek, po tani atë lek ka marrë ka ndërtuar. Dhe po më thoshte, e pyeta kush po blen? Se mendoja që mund të ishin më shumë lekë të emigrantëve. Gjeshta, nuk e ke iden tha se sa njerëz janë që janë familjar apo njerëz të afërm të njerëzve që janë pushtet. Domethënë, ka dy grupime që po blen te kjo kategoria e apartamenteve të shtrenjta dhe ndërtimeve në qendër të Tiranës, që siç tha dhe Ornela janë të shtrenjta dhe nuk janë të kollajt për t'u kapur në gjendën e fillimit. Janë të pakapshme për shumicën e qytetarëve. Po në është 110 ose për ata që kanë krijuar lek nga droga, nga hashishi, ose ata që janë njerëz të familjar të afërm të njerëzve në pushtet. Ti do thotë janë të këtyre njerëzve në pushtet. Po normalisht. Këto janë dy në midis atyre që po blejnë apartamente në këto zona. Dy grupimet më të mëdha edhe të dukshme janë këto. Kjo është e para për treguar pak çështjen financiare dhe kërkesa këtyre që ka rritur çmimet. Dhe se si pikërisht që ka rritur çmimet dhe si po rrjedh kjo punë. Tjetër. Këtyre që fitojnë lekët kollaj. Kam bërë një lloj vlerësimi që kush janë kompanitë se kanë një strategji, pavarësisht nuk kjo që po bën Rama mund të jetë shmenduri për qytetin, po ka një strategji se si po ndërtohet. Zoti Rama këtu në këtë mes dhe zoti Velie nuk janë thjesht dhënësit e lejeve. Janë dhe koordinatorët midis këtyre grupeve të biznesit. Janë edhe shpeshherë si rastin e zotit Ramës, mund të jetë dizajnatori i projektit që ndërhyn që është absurde pastaj. Ndryn ai. Un kam vënë re që një pjesë e madhe këtyre që do ndërtojnë kulla janë ose biznese të cilat janë ndërtuar nga Bixhozi dhe lojërat e fatit, të cilat ka disa vite që sipas ligjit duhet kishin dalë jashtë qyteteve dhe zonave urbane dhe lagjeve të Tiranës, dhe kjo klasë politike, këta politikanë i mbajnë dhe e shtyn kohën ku ata duhet dalë. Do më ka më shumë lojra bigjozë në për rrugë të Tiranës, sesa furra buka. Dakor? Kjo është një kategori. Kategoria tjetër janë si përmarës dhe biznesmen që kanë bërë fonde do pa fund, në këtë, pas pa fund, por, tek tenderat të publik. Të lutem, para se të kalojmë, në rëndë pjesa e dytë, Zoti Bregasi, edhe jo vetëm për ju, po së pari për ju kjo pyetje. Mbashkë se i shikojmë gjërat pak dhe me skepticizm. Bota, metropolet janë të mbushura me këtë lloj ndërtimesh. Do të teprojmë pak apo jo? Kulla në vetvete nuk ka asnjë gjë të keqe. Domthonë, nuk besoj se gjen arkitekt që ti thuash do vish të projektosh një kullë dhe të thot jo. Përkundrazi është element goxha tërheqës për fantazinë, për qytetin, për lartësinë. Ajo ide e njeriu për të vajtur gjithmonë më lart, për ta patur më të bukur, për ta patur më të gjatë. Por çështja është çfarë lloj qyteti duam të krijojmë. Ai bulevardi ju patët në insert momente foto të bulevardit para gati 100 viteve, 80 viteve, ku bulevardi zgjatej në një pjesë boshe pa qytet. Pra ishte në fillim bulevardi dhe më pas erdhi qyteti në Tiranë. Dhe ishte
një bast goxha i rëndësishëm edhe i suksesshëm që pati ajo qeveri dhe ata arkitekt në atë moment. Thelbi për mendimin tim është ky, këto kulla do i bëjmë në qendër, aty ku e kemi ndërtuar këtë qytet, pra do ham aty ku ka ndërtuar të tjerët, apo do krijuar një identitet. Dhe mira, keq, i bukur, i shëmtuar, prapë është identitet që edhe unë kam patur fatin, kam lindur, jam rritur në atë qendër. Apo do kemi atë guximin të shkojmë përtej, mendojmë për një Tiranë të pas 100 viteve. Dhe për mua zgjatimi bulevardit, duke qenë për të shkuar përtej politikës, duke qenë se bulevardi i ri, të dyja palët mes të kam parë, marrin përsipër që të kenë qenë ideatorët e zgjatimit të bulevardit. Zgjatimit. Po. Kesh dhe një ide italianëve, po ta shikosh me kujdes. Faktikisht janë planet e është që në planet e Brazilit edhe më pas është në, qenë në planin e arkitektit italian. Me thënë drejtën, zgjatimi, nuk është një ide e shqiptarëve. Publicitet dhe rikthehemi më njëherë. Jemi rikthyer te tpz.al do të ndiqim momentet më të rëndësishme të këtij emisioni. Zoti arkitekt, ishim në duke bashkëpunuar bashkë. Të lutem, shumë arkitektë bisedova, frikë të madhe për të qenë në studio. Arkitektë nga shoqata, ndërtues. Ju jeni duke ndërtuar në një nga këto veprat e kullat apo? Jo, do më thonë përgjigja është jo, po... Jo, se po të kishit... Kishash, e njëse duke thonë që dhe përgjigjësi arkitektet kanë ndërën e ndërtimit të një objekti. Duket si banale, duket si banale kjo, po nuk vinë njerëzit, kanë frikë. Se një arkitekt mund të ketë të ndërën për të ndërtuar, vërtet, se për atë është shkolluar, për atë është formuar, por si çdo njeri normal nuk mund të ketë të ndërën, për shembull, të shkojë të prishi ndërtimin e një shkolegu ti që bësh pjesë e një trashëgimie, që është pjesë e një memorie të qytetit. Faktikisht si Union kemi qenë goxha, me aq sa kemi mundur aktiv për çështjet e memorjes edhe për çështjet e historisë. Jo, se kam dhe, them që duhet bërë diferenca jo, për publikun që jo ndërtim me çdo kusht. Jo, dhe prandaj ajo që po mundohesha të thoja më parë është me këtë që me ndërtimin në qendër po hambi atë çfarë është menduar dhe projektuar para gati 100 viteve. Kështu që ne besojmë të ajo ideja që qyteti duhet vazhdoj të jetoj, po jo duke u ngrënë ose u konsumuar nga brënda, po duke patur, duke hapur... Jo, duke u kanibalizuar. Pra, po, ka këtu një ide... Doja të bëja një ndërhyrje këtu, sepse... Bushat, ka një ide që Rama prish për të ndërtuar, shkatron për të ndërtuar. Si jo, ajo që them unë, Rama dhe ka ndërtuar. Sigurisht, sigurisht. Rama kryetar bashkie i ka vënë vulën e vet gjithë ndërtimeve te Komuna Parisit. Shkoni, shikoni se ç'di të bëj. Fotografoheni nga lart dhe krahasoni Tiranën e Brazilit me Tiranën e origjinale. Kryearkitektit Edi Rama ke Komunën e Parisit. Bathorizim mes Tiranës. Po nuk është problemi këtu. Mua ajo që tha arkitekti, sepse kjo është puna që nuk pyeten specialistët. Gjëja më e thjeshtë, hape qytetin, zhvillohe dhe mos hanga vetvetja aty ku qyteti ka i memorë. Po pse nuk ndodh kjo që thoni ju, po ndodh diçka tjetër. Ndodh diçka tjetër sepse këta njerëz nuk kanë qëllim zhvillimin e qytetit. Këta kanë qëllim marrjen e parave rryshfeti. Dhe sot kush rryshfeti? Po ndërtove në qendër. Po ti thua është një ndërtusi, shko ndërto ke bulevardi i ri atje në fund, rryshfeti për ty është shumë i vogël. Po i the ti do të jap në bulevardin qendror një leje ndërtimi, rryshfeti që fut ti shtëpinë tënde, që financon fushatën tënde elektorale, që ngren vilën tënde si politikan, është shumë i madh dhe prandaj çmimi është shkatrojmë qytetin për të mbushur xhepin. Dhe prandaj ajo që bëjnë këta nuk shkon fare përputh me logjikën tuaj, që është logjika normale e çdo specialisti. Jo, imi, zoti Bojaxhiu, te ju jam dhe te zoti Bushati, mos ndoshta ju të dy, ashtu siç thotë kryeministri, jeni dhe pak kulofob. Duke menduar, domethënë, se nuk ka mundësi tani që kryeministri i një vendi ti ketë bërë të gjithë të gjë gabim, ëh? Po kryeministrat e këtij vendi e kanë sjellë këtë vend ku jemi, kështu që po themi që nuk kanë bërë gabime të shumta, po. Por gjitha këto nuk është një unë personalisht që thash më parë, unë nuk jam as kundër betonit, as kundër pallatit, as kundër kullës.
Unë jam kundër betonizimit të qytetit dhe jam kundër ndërtimit të qytetit duke plotësuar, duke thelluar kënaqësinë e interesave të ngushta kundër interesit publik. Tirana ka më shumë se çerek shekulli që e përbashkëta zvoglohet dhe paksohet dhe përkeqësohet dhe individ caktuar përfitojnë dhe ky ekuilibër, prisha e këtij ekuilibri, është ajo që mua më shqetëson. Personalisht, unë mendoj që për ta vazhduar pak atë që po thoshte zoti Bushati, këtu nuk është thjesht çështja që këta nuk po lejojnë debat me ekspertët dhe me specialistët që ti dëgjojmë. Këtu ka një mungesë transparente dhe manipulim të procesit të gjithit, sepse këto kulla janë në një kontekst të një plani urban dhe të një komunikim me publikun. Ajo që po ndodh është e para. Kryeministri ka marrë kompetencat pushtetit lokal, sepse kjo është një kompetencë që duhet të artikulohet, të ndërtohet nga pushteti lokal. Dhe me të drejtë, me që është në zona të rëndësishme të qytetit, që kanë zonë vlerë për gjithë Shqipërinë, mund të kalojë edhe një filtër të Këshillit të Ministrave. Çfarë po ndodh? Është kryetari bashkisë, i cili po i jep këto leje, dhe Bashkia e Tiranës po hesht dhe thjesht po i vulos. Pse? Sepse dhe kryetari bashkisë është më shumë interesuar për karrierën e tij politike sesa për të mirën e qytetit. Dhe për këtë arsye un po tisha një kryetar bashkie normal, do protestoja që këto vendimarrje duhet kalojnë në pushtetin lokal. Pushteti lokal thjesht po i vëvulë vendimarrje, po merret tjetër kund. Kjo është e para. Të kullave, se tjera të kullave. Jo, të tjera të jenë bashkie. Edhe të tjera, edhe pallati ka dhënë zoti Rama, nuk ka dhënë vetëm kulla. Po formalisht i jep bashkinë. E dyta, un po them çfarë po ndodh në realitet. Dhe domethënë kemi një kryetar bashkie që në vend që të luftojë për të drejtat e pushtetit lokal dhe Tiranës, dhe të identitetit, është thjesht duke vulosur atë që kryeministri do. Kjo është e para. E dyta, duke mos kaluar në procedurë normale miratimi këtyre kullave, është duke evituar transparencën me publikun. Pse? Neve sot diskutojmë këto gjëra mbasi jepet miratimi dhe miratohet kulla. Në qoftë se do ndiqe procedura formale, përveç planit urbanistik ka edhe një plan të detajuar vendor që bëhet të zonës. Dhe ky plan parashikon dhe një informim të publikut. Nuk është aq i thellë informimi dhe procesi si përpara, por vazhdon të jetë. Neve sot thjesht i marrim vesh që këto leje janë dhënë. Nuk ka mundësi as për debate paraprake, as për diskutime, as për konsultime, as për kritika. Domethënë, dikur para disa vjetësh bëri edhe ndonjë. Po absolutisht. Kishte ndonjë diskutim. Absolutisht. Po gjë se kjo punë e transparencës më duket pak si diskutim për seksin e ëngjëve. E di pse ke dëgjuar në një ajdut që ta diskutoj me lagjen o shoku do shkoj të vjedh sot ndar. Po nuk mund të kërkosh transparencë njeriu që niset me një ndërgjegje për krim. Absolutisht, por unë mendoj që ky debat i transparencës. Jam shumë dakord, po unë mendoj që ne duhet të tregojmë qytetarëve, jo vetëm kullën, sepse kulla është pasoja. Ne duhet të tregojmë se si po i bëjnë. Dhe procesi është mungesë transparencë. Procesi është që duke mos pasur mundësi që ne t'i kalojmë këto në procedura normale, po shkelen parametrat e distancave, sepse në qoftë se respektohet plani urbanistik i Tiranës që ka sot, nuk mund të ndërtosh kulla aq afër me njëra tjetrën. Do marrë shëmbullin e kullës që është bën rreth 40 kate, 36 kate, tek ish lodrat e Elbasanit. Aty ka disa shkelje që arrihen vetëm duke anashkaluar procedura normale dhe transparencë me publikun. E para, distanca me pallatet e vjetra 4 kace që janë aty, do shkelet. E dyta, ato pallate varrose ndjeta. Pikërisht, aty do shkoj. Shikoj çfarë po ndodh. Se kjo është një tragjedi. As drita, as diella, kjo është një tragjedi e qytetarëve, nuk është thjesht një diskutim estetik. Me që po ja Xhiu, po të lutem tamam. Është një moment interesant. Po foli për një për kull 35 kate që nuk janë pa këto. Një ndërtues shumë i rëndësishëm që ka të plota stafet, teknologjinë e vetë të gjitha, ndërtuesi i rëndësishëm ndoshta do të thoshën në Shqipëri, më shpjegon të para 3-4 orësh që ne nuk ndërtojmë dot pallate 35 kate. Ja, nuk ndërtojmë, do vinë firmatuar. Për të gjitha arsyet. Jo. Ku nuk kanë eksperiencë, nuk kanë eksperiencë. Po s'kan eksperiencë, si do vinë firmatuar? Ja, ti ke pallate. Kompania ka deklaruar do vinë firma angleze ta bëj kompania. Ti ke pallatet që shkojnë ashensor te kati 10 aty ndryshojnë me ashensor tjetër ose themelet e gjitha. Është mund të ndërtojmë ne? Ne si kompanitë tona. Tani jemi në një treg global dhe teorikisht ti mund të marrësh ekspertizë siç merr arkitektin nga jashtë, merr edhe inxhinierin, merr edhe punëtorin nga jashtë. Kështu që për mua është shumë problem teknik edhe teknologjik. Gjithë kjo është vështirë.
imprenditori me cilën flisja. Okej, po atëherë, ka të rëndësishme ta vëmë se do kalojmë një moment po lidhje me banorët e asaj zone se e mora si shembull, ë? Po. Shikoj çfarë po ndodh tani. Neve kemi që sot kryeministri dhe kryetari bashkisë po japin një leje për një kull 40 katëshe. Po jo vetëm që do të zënë dritën natyre pallateve 4 katëshe, po e lëm këtë pjesë. Po shikosh është tragjedia e qytetarëve në këtë mes. Ato janë pallate të bëra para viteve 90 dhe janë pallate të ish oficerëve. Dhe ne e dim që e vetmja gjë që kanë trashëguar, qoftë ish oficerët, qoftë ish mësuesët, qoftë ish infermierët, nga sistemi i kaluar ka qenë apartamentet, sepse ne e dim se çfarë pensione qesharake ka ky vend. Dhe gjitha ta që janë pensionist, që ato fushë e din që pensionë shkanë. Shiko që ndodhë thani. E vetë mja gjë me vlerë që ky shtet dhe kjo shoqëri i ka vlerësuar këto njerëz që kanë sakrifikuar, kanë punuar me dedikim, e kanë mbrojtur këtë vend, pavarësisht se ka qenë sistemi komunist, kanë punuar për shtetin shqiptar, për ne. Dhe pasuria më e madhe që këta pensionist kanë është ai apartament. Dhe shkon dikush, që sot është kryeministri kryetar bashkie, jep një kull 40 katësh aty, i shkatron vlerën dhe pronën këtyre njerëzve. Do me thënë, një njeri që deri dje ka bërë kontraband, ka thyrë embargo, ka bërë evazion fiskal, është mik i kryeministrit dhe të ndërtoj një pasuri me miliona mbi kurrizën e këtyre qytetarëve, profesionistëve, ish oficerëve që kanë derdhur djersën e tyre, janë dedikuar këtij vendi. Kjo është e frikshme. Regjia lutem sinkronin kur Rama flet për ndërtuesin. Kullat e Tiranës, Zamir Mane, është pastrus parash të drogës lulzim, më shiko pa këtu. Shefqet Kastrati, është pastrus parash të drogës, Bashkim Ulaj, është pastrus i parave të drogës, Poram Geci, është pastrus i parave të drogës, dhe për një çudi të rastis, janë të katër votus dhe mbështetës të Partisë Demokratike të Shqipërisë. Jemi rikthyer të nderuar të ftuar. Sigurisht që ndërtuesit, biznesmenët, janë ata që do të shkojnë në punë, të ndërtojnë kullat, të ndërtojnë objektet, të ndërtojnë, të shkojnë në punë. Bëjnë bizneset e tyre. Dhe target i ynë nuk është, nuk kanë biznesmen. Fokusoj 4. Lidhjesh. Fokusoj 4 kryeministri. Nuk mund të përjashtosh. Tani, okej, të hyjmë te kjo pjesë. Ndoshta, cilët janë ata që po ndërtojnë, sepse doli këtu një ide që nuk ka emra te pjesa dërmuese. Ose po të shkosh të shikosh këto kompani, Bojaxhiu përmendi kompani Basësh, ku për atë drogës e gjitha këto. Ku jemi në këtë pikë? Po të pak një të them unë, dy leje, një që është dhënë aty mbrapa presidencës, dhe një që është mbrapa palatit, një nga financusit e këtyre dyave, ose pjesërish financusit e këtyre, janë njerës që kanë bënë me kompani Basësh dhe kompani Lotari Bigjozi. Dhe ne e dim që këto kompani vazhdojnë të operojnë brëndave zona urbane dhe qytete në shkelet ligjit i cili ka rrëth 6-7 vjetë që thotë që duhet të dilin jashtë qyteteve. Kryojnë kriza sociale, kriza familjare, me njërën se shkojnë lozën bëgjoz dhe normal, sa më kolajt a ketë të lozën bëgjoz, është më kolajt do ashtu. Tani, problemi këtu që ndronë, edhe unë jam dakord me një logikë, që ne mund të kritikojmë disa për këtyre bizneseve, por ne duhet merremi me ata që japin lejet, sepse ne kemi votu për politikanë, nuk kemi votu për supermarket. Por, ajo që këtu po ndodh, është që është e qartë që këtu po krijohet një grupim ilegjitim biznesesh dhe oligarkësh, të cilët unë do të dëshiroja që të jetonim në një vend ku ne unë të thoja fëmijëve të mi, shikoje këtë zotrin, shikoj ku ka një model suksesshëm biznesi, të moralshëm biznesi, ka fituar dhe ka krijuar mirëqenie për veten e vet, duke krijuar modele dhe shërbime ndaj shoqërisë dhe nuk e bëjmë dot. Pse? Sepse ne e dim që shumica e këtyre parave që është përqendruar në një grup njerëzish janë para të mbledhura në mënyrë ilegjitime, me favore, me tendera, me koncesione, dhe sot fatkeqësisht supermarketet shqiptare, se ka dhe shumë të tillë që janë të ndershëm dhe punojnë me djersh, nuk gëzojnë dot legitimitet në shoqëri. Shoqëria sot i shikon ata që kanë fituar lek si kulak
për shkak të një grupi njerëzve që kanë diskredituar gjithë të shtresë shoqërisë. Dhe këto njerëz sot do bëhen dhe më të fuqishëm, sepse kjo klasë politike vazhdon i ushqen me favore, me licenca, me leje në zona që janë zona që kanë një identitet Tirana. Çfarë po ndodh? Çfarë është Tirana? Tirana nuk është lagjet e vjetra të ndërtuara me bloqe para fabrikat në kohën e komunizmit. Tirana është aksi i bulevardit. Janë ato gjëra që janë ndërtuar kryesisht në kohën e italianëve, në kohën e Zogut dhe pak në kohën e komunizmit. Dhe ku po ndërton Erion Velia dhe Edrama? Pikërisht në këto zona. Po cënojnë identitetin e të Tiranës, sepse nuk kanë guximin, vullnetin, vizionin që të shkojnë të ndërtojnë diçka të re dhe që neve nesër të dimë të bëjmë vlerësimin e tyre. Bushat. Mua më pëlqeu ai provokimi që na bëre, që na the ka drejt kryeministri që ju quan kullofob. Është pak kjo. Unë s'kam asnjë kompleks të quhem kullofob. Dhe jam shumë i nderuar të jem një mes kullofobëve që Rama i etiketon si të tillë. Sepse fatkeqësisht ai që të quhen kullofob është sot është një ajdut. Sepse vet ka qenë kullofob në 98. Vendi ku i po jep lejet sot Edi Rama është ai vend që si ministër kulture 98, nëse mbani mend zonën nga rrugë Elbasanit ke Lana, e ka shpallur monument kulture. Kthim në identitet. Kthim në identitet. Pra njeriu Edi Rama në 98 ka qenë kullofob, kur si ministër kulture i dinte që paratë e lejeve të ndërtimit që japin sot ai dhe Erion Veliaj nuk kishin paratë që ai vjedh. Fakti që Edi Rama i sotëm është kullofil dhe në 98-ën ishte kullofob, nxjerr keq Edi Ramën si hajdut, jo ne që jemi kundër hajdutësisë ti. Për të shkuar më tej, pse jam unë kullofob sot? Jam kullofob se po shoh na shkatrohet qyteti ku jetoj. Çdo më thon të na shkatrohet qyteti ku jetoj. Ktheuni pak planit urbanistik të Erion Velis. Plani urbanistik i Erion Velis në 20-30 vitet e ardhshme parashikon një Tiranë e cila do shkoj si pas imaginatës tyre deri 1.3 milion banor. 1.3 milion banor. E pa vërtet. Po të shohësh Tiranën nga 92-shi deri 2011-ën ka vajtur për shembull nga 200.000 në 600.000. Pra, nuk ka. Po e di çdo të thot të planifikosh një Tiranë me 1.5 milion, 1.3 milion banor. Do të thot që vetëm në 0.2% teritorit Shqipëris ti të mbledhësh gjysmën e popullsisë të vëndit. Të shkretosh gjithë pjesën tjetër pa ngritur pyetjet vetes. Ore, ku po shkojmë? Si do e ushqehet kjo popullsi? Si do jetoj kjo popullsi? Çfarë natyre do ketë kjo popullsi? Par vjet dolën statistikat në 230 vënde, qytete të rankuar, Tirana ishte vendi 180 me jetën më të keqe, ku jetoi më keq. Po pse? Sepse Tirana sot është i vetmi qytet në Evropë që ka sipërfaqen më të vogël gjelbrimit për banor. Dhe këta po shtojnë beton dhe kulla. Pse po shtohen në mënyrë galopante rastet e kancerave? Sepse kemi bërë një qytet dhe vazhdojmë të planifikojmë një qytet ku gjithë makinat mblidhen drejt qendrës. Në pak kilometra katror ty të pompohet gjithë gazi i makinave në Tiranës. Dhe këta çfarë na bëjnë? Kulla dhe parkime nën toksor. Ajo kulla që përdor që tha Gjergj atje ngjitur me ETC-n, çfarë po bëhet? Bashkia po i ofron poshtë dhe një parking nën toksor. Pra, që investitorët bëjnë kullën, por ama bashkia njerëzve që do përdorin këtë kullë, t'ju japi dhe lehtësinë e shërbimit dhe prandaj prishet një kopsh fëmijësh, një kopsh lojrash fëmijësh. Janë të gjitha arsyet pse sot në Tiranë duhet të jesh kullofob, sepse të jesh kullofil do të thotë të urresh qytetin tënd dhe t'i bësh një krim qytetit tënd. Dua vetëm të sigurt që te mbrapa 15 kasi ku ndërtohet kulla e madhe, të gjitha pajisjet elektrike, do me thënë shtyllat e qa ishën ato, u spostuar në jo më shumë se 100 metra në tutje me shpenzimet e shtetit. Dhe është tokë private, jo? Dhe është tokë private. Ajo është tokë private, që ja kanë masë që japin private. Me në stacion, i zuri pronën private dikuj tjetër, në mënyrë që një person
të bënte kullën e vet aty. Por më fal, dua vetëm të vazhdoj pak zoti Rakipi, kam të rëndësishme. Po be kam vetëm të koncentrohemi maksimalisht. Për të vazhduar atë që po thoshte zoti Bushati. Unë sot nxora shifrat e Instatit. Instati është institucioni që ne si taksapagues paguajmë dhe janë njerëzit më profesionistë që ka ky vend për të nxjerrë shifrat e këtij vendi. E dini cili është projektimi i Instatit për Tiranën dhe cili është projektimi i Bashkisë Tiranës dhe Rajon Velisë për zhvillimin e Tiranës? Instati thotë e ka bërë për gjithë Shqipërinë, po e ka bërë për në bazë qarku. Domethënë këto janë shifrat e qarkut, jo vetëm Tiranës. Tirana në vitin 2031, që është dita e fundit e projektimit të këtij plani urbanistik, projektohet sipas Instatit që të jetë 965.000 banorë i gjithë qarku. Ndërsa Tirana me afërsi projektohet që të jetë diku te 700-800.000 banorë, maksimumi. E di sa e ka llogaritur zoti Velie në planin urbanistik që ka bërë zhvillimin e Tiranës për 15 vite të ardhshme? Në vitin 2031 ka projektuar që Tirana duhet ndërtoj kapacitete për 1.3 milion banorë. Do më thënë, Bashkia Tiranës ignoron institucionin që prodhon shifrat, jemi në këtë moment e pak më pas. Po jo, kjo tregon se si është i manipuluar i gjithë procesi i planit urbanistik. Vetëm që këta të bëjnë lek. Vetëm që këta të bëjnë lek dhe t'japin leje. Dhe të kënaqin interesa këtu dhe atje. Do më thënë, Instati thotë që Tirana, me gjithë qarkun, me Kavajën, me Kamzën, me Rrogozhinën, do jetë 950.000 banorë për 15 vjet. Zoti Veliaj, vetëm Bashkinë e Tiranës, e ka projektuar për të ndërtuar kapacitete 1.3 milion banorë. Për kë po i ndërton? Për kë po i projekton? Sepse interesin tim si qytetar nuk është duke kënaqur në këtë mënyrë. Kujt po i shërben? Zonja Liperi, këta që po ndërtojnë kulla, zhvishen nga taksa infrastrukturës, kur i kthejnë në hoteleri. Ndërkohë unë kam dhëna sigurta nëse nuk është kështu edhe përfaqësues bashkisë, numri i telefonit duhet të jetë anoncuar në ekranin ton edhe përfaqësues bashkisë, po dhe përfaqësues të tjerë mund të më thonë, po unë kam dhëna të sigurta që ka raste që kjo taksë nuk merret fare, taksa infrastrukturës. Për shembull, më jep anoncon në pallatin e stadiumit regjienës e mundet, bashkë me mua, nuk e ka paguar fare taksën e infrastrukturës. Ky pallat është ngritur para stadiumit. Më shpesh se stadiumi etj. Nuk e ka paguar taksën fare, kur bizneset e tjera e kanë paguar. Nuk ka garë. Dhe pse është futur kjo ndërprerje taksës për këta? Dhe jo për njerëzit e tjerë. Fakt ndërprerje taksës nuk fut për këta. Po sa herë që ti ke ndërprerje taksash apo ke shtigje ligjore, domethënë bizneset do gjejnë mënyrën për ta shmangur taksën. Ajo që ndodhi është që qeveria për hir të nxitjes së turizmit miraton një paketë fiskale ku parashikonte lehtësi për hotelet me pesyre. Po kjo po doj për në krye qytet. Që nuk, domethënë po them nga lindi, se si lindi dhe çfarë mund të ndodhi. Okay. Dhe taksa, heqja e taksës së infrastrukturës ishte për hotelet me 4 dhe 5 yje dhe hotelet që do merrnin brend ne. Ajo që po flitet dhe ajo që mund të ndodhi është që bizneset kulla, domethënë ka një lloj informacioni që këto kulla ushtyn. Disa duhet të kishin filluar që në shtator dhe ushtyn për këtë vit sepse prisin që tynte në fuqi ligji. Një pjesë e këtyre kullave mund të dalin dhe të bëhen hotele, domethënë bëhen hotele me pesyje dhe të mund të mos e paguajnë taksën. Pra, domethënë kjo është tërësisht e padrejtë. Pra, ndërtuesi i këtyre kullave ka shtyrë afatin për të përfituar nga kjo taksë. Jo, vetëm kaq, zoti Rakipi, shikoj çfarë do ndodhë. Shikoj çfarë do ndodhë. Do ta shohim sepse kjo qeveri, një sekondë mbaroj unë lutem. Në qeveria ka dhënë të drejtat vetes, domethënë ka dhënë të gjitha kompetencat e mundshme që është ajo që vendos. Nëse hoteli është hotel me status të posaçëm apo është brand name apo jo. Domethënë është në dorë kryeministrit. Do kryeministri e bën hotelin brand name. Domethënë edhe kulla mund të shkojë 10 katë thotë kam hotel edhe nuk e paguan taksën e infrastrukturës. Do thonë kjo është ajo që mund të ndodhë dhe rreziku që mund të ndodhë. Ajo që ndodhi tjetra ishte pastaj që taksa infrastrukturës për zyret u ul në 4% dhe normalisht është komplet e pasens, sepse unë jam një njeri që nuk kam të ardhur dhe dua të blej shtëpi dhe e paguaj taksën 8%, sepse ajo taksa 8% duhet ta dinë të gjithë, që taksa të shtohet në çmim. Taksën nuk e paguan ndërtuesit, domethënë. Taksa një nga arsyet e rritjes së çmimit, që ka që vjet që rritet me 100 euro për shembull, është efekti i taksës së infrastrukturës. Domethënë unë që nuk kam të ardhur që është si punë të vëshës. Nuk krijoj të ardhur, po është punë të vëshës. Çdo lloj takse, përveç tatimit e fitimit, të transferohet në çmim. Tatimit e fitimit, po. Duhet të paguaj, kurse bizneset që do ndërtojnë për zyra tani e kanë taksën e infrastrukturës 4%. Domethënë ata janë bizneset që krijojnë të ardhurat dhe sjellin të ardhurat. Ajo që po ndodh këtu janë dy gjëra. E para një herë që mos u habisni që së shpejti qeveria për të ndihmuar këta klientët për kullat dhe lehet që po jep dhe për miqtë e vet, do me siguri do nxjerrë një rregull dhe një ligj ku do thotë që bizneset nuk mund të kenë më zyra në përpallate. E kanë nxjerr.
Ashtu, kjo është e para. Dhe kjo është për të ndihmuar miqtë vet në protokollat që po jepen. E para, e dyta. Shikoj çfarë po ndodh përsëri për të krahasuar me qytetarët. Kemi u bë disa vite që kemi një val, qoftë nga Bashkia e Tiranës, qoftë nga Qeveria Qendrore, që rriten taksat për qytetarët, rriten tarifat, rriten çdo gjë, ndërsa biznesmenëve dhe oligarkëve që të bëjnë biznes më të kollajshëm i ulën këto gjëra dhe jepen facilitete. Domethënë çfarë po ndodh? Barrën e zhvillimit ekonomik dhe të taksimit po e shtohet qytetarëve, ndërsa një grupi elit oligarkësh është duke u favorizuar. Kjo është, si thua, është kudo, është qoftë ata që dënohen si qytetarë thjesht dhe bizneset e mëdha shpëtojnë, qoftë edhe në avantazhin e si thua, mekanizmave fiskal. Dhe këtu po ndërtohet një trend i qartë, që këtu kemi një elit njerëzish që mendojnë që ky shtet ka dy kategori, qytetarë të thjesht, të cilët shkelen me këmbë, dhe një grup njerëzish të cilët mendojnë që janë elitë dhe mund të bëjnë çfarë duash dhe trajtojnë këtë vend si pronar. Duket e qartë. Folëm për njëkohësisht zoti Bojaxhiu, zoti Bushati, për idenë e Tiranës viti 2030 për 1.300.000 njerëz, apo jo? Po pa të gjithë. Si atë rezulton një blof edhe sipas statit si ta. Bojaxhiu, tani ndërkohë kalojmë një moment shumë të rëndësishëm, përpara se të kalojmë publicitet e shtrojmë si pyetje. E zoti kryeministri që kemi sot, kryetari i dëshëm i Bashkisë Tiranës, ka qenë partizan dhe i dashuruar me planin francez, i cili, për thënë të vërtetën, kishte gjithsej 6 kulla. Tani ato janë shumë fishuar. Pse mendoni që kryeministri ynë i dashur i largohet dashurisë së tij të madhe me planin francez? Publicitet të rikthehemi. Për mendimin tim, nuk ka hapësirë ku të kalojë. Do ketë ndërtues që do ketë një leje ndërtimi me firmën tuaj poshtë. Kjo është moratorium. Sot Tirana. Po kjo është moratorium. Sekretar bashkie ju nuk firmos me leje. Po. Dhe s'kam ndërmend që të hyn histori si njerëz që dha pallate, dua që të mbahem mend si njerëz që punoi ta kthente qytetin në normalitet, dhe si njëri që do mbahet mend me një ekip që ndërtoi më shumë parqe se sa pallate. Ndoshta Bushat ky njëri këtë ka patur qëllim. Po mbase se kalen Rama apo jo? Ç'është kjo ky ndryshim 180 gradë? Ndryshimi është radikal. Ajo bisedë që ju dhat është bisedë që është zhvilluar para zgjedhjeve të vitit 2015 në studion e FFZ-ut. Dhe unë kam këmgullur me qëllim të Erion Veliaj për t'i thënë, ti si kryetar bashkie do firmosësh leje të reja ndërtimi, se ishte koha kur ai fliste për moratorium, fliste që s'ka më nevoj për ndërtueshmëri se Tirana ka 8.000 banesa bosh, pra... Që është mbi ndërtuar. Është mbi ndërtuar dhe nuk po shiten këto që janë ndërtuar, prandaj unë nuk do jap tjera. Dhe ka bërë një premtim solemn. Në Tiranën aktuale, gjatë 4 viteve të para, nëse unë fitoj, nuk do firmos asnjë leje ndërtimi. Çfarë ndodhi? 170. 170 leje ndërtimi. Por, nuk mund të thuhet dhe të kalohet kaq lehtë kjo se përmenda rastin e Ramës pak para. Pra, Rama pa u bërë kryetar bashkie i Tiranës, zonën e Tiranës historike e konservonte. Kur bëhet vetë, e konservon, po e shkatron. Vjen Erion Velia, do t'i marri votat qytetarve. Prap flet për konservim. Sa vjen pushtet dhe i duen para për vete, e konservon. Pra, do me thënë, më vjedhje e hapur dhe më trajtim i qytetarve si leshko, se sa kjo, nuk ka. Por qytetarët shqiptar ka një problem. Demonstrata dhe në protesta nuk qohen. Janë se i rgji. Nuk angazhohen të bëjnë rolin e qytetarit të angazhuar. Por ama një gjë kanë dorë të bëjnë. Sepse këto lek, këto kula, për cilat paguhet Edi Rama dhe Erion Veliaj, me lekët e këtyre qytetarëve që shkojnë të blejnë, kanë ndërmend të ndërtojnë këta. I vetmi refuzim qytetar që mund të bëhet, është që mos derdhen lek për xhepat e Erion Velis dhe Edi Ramës. Pra, mos shkoni të argjoni asnjë cent në asnjë monument vjedhje
që po ju ofrohet qytetarve për t'i mashtruar. E di çam kujtohet mua? Ato fotot e vitit 97, ku ishte Saliu, Xhaferi dhe Sudja. Sot ka ndryshuar ekuacioni, fotografiash Edi Rama dhe tre oligark që kanë gjetur një mënyrë të re për t'i marrë parat shqiptarve si Saliu, Xhaferi dhe Sudja. Është e njëjta skemë. Unë do doja të theksoja, dhe këtu është rëndësishme me që u përmend fillimisht dhe çështja e medias. Ne si qytetar, për ditë shohim Erion Velin duke mbjell nga 10 pemë dhe duke përqafuar në një qenush në rrugë. Mendoj që është shumë gjë e mirë që qyteti i Tiranës ketë më shumë gjelbrim dhe të mbjellë më shumë pemë. Por mendoj që në radhë parë duhet të ruhen ato pemë dhe ato pyje që janë rreth Tiranës që nuk po ruhen. Pylli orbital do bëhet tani. E parë, e dyta. Sipas Stefano Boerit. Pylli orbital është një term me fjalë, një marketing, po në fakt është një rip i gjelbërt. Dhe vende ka vetëm një rreshtë me pemë. E parë, e dyta. Ajo që është e frikshme dhe që duhet qytetarët ta dinë, është që ne në vend që të bëjmë debate si po zhvillohet qyteti i Tiranës, shohim përditë reklam në lidhje me mbjelljen e pemëve. Po çfarë po ndodh? Qytetarët duhet të dinë që shumica e këtyre pemëve po mbillen në prona private, ku thjesht shkohet dhe mbillen pemët, pronarët as nuk janë dakord. Nuk kanë asnjë detyrim ligjor që ato pemë nesër t'i lënë aty, sepse me letra dhe një hipotekë ajo tokë nuk është pyll, nuk është me pemë. Dhe po ndërtohet një pyll betoni rreth qendrës së Tiranës, qytetit vjetër, i hipotekuar dhe me letra. Do me thënë, çfarë po ndodh? Ne kemi betonizim të qytetit të hipotekuar me letra të ligjshëm, të certifikuar, të vullosur, dhe kemi pemë të mbjellura të cilat janë në ajër. Do me thënë, po të shikojnë qytetarët, ka vënë edhe për gjatë unazës për shembull, që mund të ecin dhe shikojnë sa mbillen pemët, një qytetar shkon vën gardhin aty, se ka të pronë vet. Jo, hapi Gjergji një gjë shumë interesante. Ska qytetar që nuk e ka parë, që i duket, në qoftë se është një familje me 4 veta, i duket sikur është bërë me 5 veta, se për ditë i del Erion Velia në televizor që mbjell nga një pemë. Mbjell pemë. Tani, ka 2 javë që është mbledhur Këshilli i Rregullimit të Territorit. Nuk mbjellin këta. Për të dhënë shumë kulla, për të mbjell kulla në Tiranë, dhe me përjashtim të neve Kelapsi dhe të Exit Pikal, nuk ka folur as njeri. Pra, këta bëjnë lajmë kur mbjellin një pemë dhe fshejnë lajmin kur aprovojnë një kullë. Se ndodh kjo? Unë e kam bërë. Po të ishin... Lajmin e nxorëm të eshe. Katër, po katër më nuk ka rëndësi. Po një media të madhe, po më falë se mu duk sigur... Jo, media e madhe ja, po bënë emisionin sot. Po bëja, një sekundë... Media e shë vetë mja media e madhe, deri sot, pra, sot emisionin. Deri sot, nuk e pasur as një gjë. Dhe pytja nuk ishte e kanë zirë Exiti apo e kanë zirë Monitori. Shqetësimi im ishte, këta po të jenë të qetë në ndërgjegje, që po bëjnë një gjë të mirë, nuk kanë pse mbajnë të fshehur. Nuk kanë pse mbajnë të fshehur dhe mos sjellin asnjëri. Erion Velia sot duhet ishte në këtë studio dhe të thoshte, ju jeni kullofob, ju e keni gabim, unë nuk jam hajdut, unë po i bëj mirë Tiranës dhe po e mbroj punën time. Këta fshehin punën e tyre se din çka mbrapa puna e tyre. Qiltari timi i rëndësishëm tha, në çdo rast tjetër ne do vim, në këtë rast jo. Ore, si ka mundësi, unë po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë që e kupton çdo qytetar. Pse bëhet lajm në 20 televizione kur mbillet një pemë dhe fshehet lajmi gjithandej kur miratohet një kull 50 katshë? E çfarë vetëm se nuk bëhet as debat publik, sabotohet debati, se arsyeja që sot bashkia nuk është këtu, është sepse do që të sabotojë debatin. Okej. Okay. Liperi, edhe një herë. Ma anonçon bashkia një, më fal, se po flasim për bashkinë, regjia ma anonçon në planin francez nëse mundet, dhe Liperi, planin francez kishe 6 dhe në 8 kula, nuk jam fare i qartë për këtë punë, por ndërkohë, ja ku e kemi, planin francez, që 8 kula ishin për të qendrat e Tiranës, ndërkohë, ato shumë fishohen, me çfarë do mbushen të dëgjoj shikusi zonja Liperi, me çfarë do mbushen këto kulla? Nga ana ekonomike ne kemi parë lëmorë dhe përpara këtu është rreziku një fuskë të madhe. Fuskë të madhe që ndoshta të fillojmë mbas 4 apo 5 vjetësh dhe kjo është për disa arsye. Fuskë thoni që kjo mund të jetë një piramidë? Fuskë është një piramidë, domethënë që mund të mos shiten, mund të ketë një ulje të madhe çmimesh, njerëzit mund të humbin pasuritë e tyre.
Domethënë për disa arsye, para nga ana e kërkesës ne shpjeguam fare mirë, domethënë që ja do mbarojnë këto lekë, do fillojë reforma në drejtësi, do mbarojnë këto lekë të kollajshme, do mbarojnë edhe lekët e drogës, me çfarë do blihen njerëzit normalë, tham nuk mund të blejnë një shtëpi që është 200 apo 300.000 euro. E dyta është ana e kërkesës për zyra. Sot një shifër shumë interesante që pash nga dhënat e instatit, është që në Shqipëri ka vetëm 140 kompani që kanë më shumë se 250 të punësuar, dhe vetëm 900 kompani që kanë 20 deri në 250 të punësuar. I marrim sikur ti mbledhim gjitha këto kompani të Tiranës, fusim ja i mbushëm 2 apo 3 kulla. Elementi tjetër është qendrave tregtare. Të gjitha këto kulla do kenë në katet e para qendra tregtare. Ne vetë sot, me kaq sa kemi qendra tregtare, kemi sipërfaqe më të madhe për 1000 banor se shumë vende perëndimore, dhe se Italia për shembull apo se Greqia e kemi shumë më tepër. Orientimi tjetër është rreziku pra, tjetër ju, është pa. Edhe një për shikuesin. Ju jeni duke thënë që të gjithë këto qendra biznesi do mbetojnë bosh sepse ne kemi kaq biznes. Po ne biznese kemi, po ne kemi 99.000 biznese apo 100.000 biznese që kanë 1 deri 9 punonjës. Dhe më thuaj ti më një nga këto biznese që do shkojë dhe do marrë një zyrë me qira të kullat apo do shkojë të blejë një kull. Do të thonë nuk ka sens, nuk ka treg. Do të thonë është një nonsens shumë i madh në gjitha drejtimet. Po nuk ka patur një fizibilitet fare për këtë punë, mendoni ju? Po, unë kam folur me shumë ndërtues dhe argumenti vetëm që më japin ndërtuesit është që nuk kemi ku të çojmë parat. Do të thonë ndërtimi është i vetmi sektor që të sjell një kthim të shpejtë. Nuk mund të çojnë parat në i po e provuan në bujqësi para 2 apo 3 vjetësh. Dështuan industria përpunuese sot është në gjendje të vështirë, është në faliment. I vetmi sektor që të sjell një kthim të shpejtë është ndërtimi. Dhe të gjithë po hyjnë me shpresën që unë do e mbaroj kullën i parë, unë do t'i shet se për një apo dy kulla mund të ketë treg. Nuk është që nuk mund të ketë treg. Të lutem ta mbaroj se pastaj s'ma jepni më fjalën. Elementi i rëndësishëm është dhe orientimi që po merr ekonomia, domethënë se nëse kujtojmë çfarë ka sjell të mirë ndërtimi i breakdate-it në vitet 2000 nuk i solli asnjë të mirë, përveç ato ndërtesa kanë ngelur aty sot, nuk shfrytëzohen, ne nuk shfrytëzojmë dot turizmin sepse nuk vijnë dot turistët atje se nuk ka hotele, nuk ka hapësira, nuk ka asgjë, po humbim një shans shumë të madh dhe këto kullat mund të hapin një vend të pune në afatin e shkurtër, pse nuk u cilin asgjë se do ngelen grop nëse do mbarojnë ndonjëherë, domethënë se është rreziku shumë i madh që shumë prej tyre mos ndajrojnë. Do të thonë është orientimi ekonomisë. Tjetra është fakti që njerëzit po hikin. Ju thanë 1.5 milion njerëz në Tiranë, po unë po pyes mbas 50 vjetësh qoftë do kemi 1.5 milion njerëz në Shqipëri me këtë ritmin që po ikën. Sepse 40.000 nxorin statit dhëna, 40.000 veta në vit të hikin. Dhe ti llogaritën nëse shtesë natyrore të popullsisë nuk ke, njerëzit hikin, ty për 50 vjet ty të zbraset Shqipëria. Elementi tjetër që thamë ne është çështja e taksave, këta po ndërtojnë dhe nuk do paguajnë as taksa. Prandaj po them që rreziku shumë i madh tu është që të kemi një fluck shumë të shpejtë, domethënë afatmesme ndoshta për 4 apo 5 vjet. I tej skajshëm dhe një kolaps. Mos pagim ta, ky nuk është evazion fiskale, kjo është falje fiskale sepse ai po e bën me ligj. Pa ai po e bën me ligj, ka falje fiskale. Evazion është kur ti i shmang, ta nuk po i shmangin fare, po i paguajnë drejt për drejt. Shkurtimisht e thua këtë gjë. Jo, ajo që më thotë Ornela për ta përkthyer masën për ta kuptuar qytetarët më shpejt, kjo tregon që politika shqiptare dhe sot shteti shqiptar nuk ka një vizion ekonomik për zhvillimin e vendit. Domthon këtu e vetmi alternativë që kanë pasur ndërtuesit për 20 për shumica e lekut në Shqipëri për 25 vjet, për shumë arsye, ka qenë ta hedhim te betoni. Dhe kjo deri më sot ka dështuar dhe cila është ilaçi që kjo klasë politike dhe kjo qeveri sot ofron për të zgjidhur problemin? Të hedhim më shumë lek në beton. Cila është zgjidhja që Erion Veliaj, sekretar bashkie, po na thot neve për të zgjidhur problemin e Tiranës? Të ndërtojmë dhe më shumë. Domthon ndërtimi, siç është bërë, ka shkaktuar këtë katastrofë urbane dhe këtë problem ekonomik që ka sot qyteti i Tiranës, dhe ilaçi këtyre është të vazhdojmë të ndërtojmë më shumë. Kjo unë, domthon, edhe për kam mbaruar edhe master për ekonomi politike, kam studiuar për vendet në zhvillim si Shqipëria, si kanë probleme, se si mund të zgjidhen. Jemi i vetmi vend që ilaçi për problemin që kemi është që ta thellojmë dhe më shumë problemin. Nuk ka bazë. Vetëm me gjë nuk bie dakord unë. Gjëjis që nuk është problemi se nuk ka plane, nuk ka projekte, nuk ka studime. Por neglizhohen, hidhen më njan sepse duhet vidhet. Çfarë po të them unë ty? Për shembull, sot Tirana ka një dëndësi prej 25.000 banor për kilometër katror. E disa ka Brukseli? 5. E disa kanë qytetet normale europiane 6, 7. Pse ne, kur kemi këtë dëndësi, me gjithë problemet që sjell në ambientet tjere, dëndësia, pse kur kemi këtë,
Ne bëjmë projekte për ta shtuar këtë lloj dëndësie. Shifra e parë. Shifra e dytë, ajo që përmendëm e gjelbrimit. Shifra e tretë që ju e thatë shumë mirë duke bërë me instatin që nuk shkon popullësia aq sa e do plani Erjon Velisë për ta shtuar me kulla. Pra këta parametrat dhe studimet i kanë, këta duan t'i mbajnë të mbyllura në sirtar, se në qoftë se i kthehen studimeve, këta nuk bëjnë dot para me kulla. Nuk është puna se ne nuk kemi strategji, ose gabojmë pa dashje. Gabohet me dashje për të vjedhur. Që gabohet me dashje, jam shumë dakord, po duhet të theksoj diçka. Çfarë ka ndodhur për 25 vjet në Tiranë dhe se si e kemi katandisur në këtë pikë? Është bërë një plan urbanistik i pjesëshëm apo i plot? Çfarë ka ndodhur? Është lejuar sektori privat të shpërthejë në bazat e plani, shumë shpejt, pam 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 pam, dhe zhvillimi urban, infrastruktura, shërbimet që duhet marrë njerëzit me këtë intensifikim të qytetit ka ngelur nga mbrapa. Pastaj, mbas 5 vjetësh ka ardhur dikush tjetër. Ka bërë një plan tri urbanistik. Ka shpërthyer prapë ndërtimi, infrastruktura dhe shërbimet që duhet i jepnin qytetarëve që ishin dhe që erdhën tri, prapë ka ngelur mbrapa. Dhe ajo që po ndodh sot është që me këtë shpërthim të ri lejesh dhe intensifikim që po i bëhet qytetit, është e pamundur që bashkia, edhe me sikur ta kishte vullnetin më të mirë, që nuk besoj që e ka, është e pamundur që të arritë të shërbej qytetarëve dhe intensifikimit të qytetit. Do me thënë, Tirana nuk mund të zgjidhet problemi duke intensifikuar zhvillimin urban. Tirana ka nevojë për një lloj ngadalësimi dhe që të arritë të rregulloj problemet e të kaluarës. Këta as problemet e të kaluarës me këto lekë që po mbledhen nuk do të zgjidhin dot, po aq më tepër do përkeqësohet situata, sepse secila nga këto kulla, duhet t'i kuptojmë qytetarët, është një lagje më vete. Domethënë një nga këto kulla do përdori 250 ml ujë në ditë, domethënë i bie sa 1000 fuçi. Dakor? Kur sot Tirana nuk ka furnizim normal, ka lagje të tëra që jo vetëm që nuk kanë ujë me ndërprerje, siç e ka gjithë Tirana, po ka lagje që nuk kanë as ujë të pishëm ose për gatim. Arkitekt. Më fal, një nga këto kulla mund të kërkoj 2 megawatt furnizim energji elektrike. Me energji elektrike do të thonë që do të sjellim vështirësi të këtij lloji. Neve po sakrifikojmë hidrocentral, më fal, zjerohet mos e zjerohet problematikën. Neve po sakrifikojmë burime natyrore për të ndërtuar kapacitete energjetike dhe për çfarë do i përdor kemi këto burime të reja që po shkatrojmë natyrën vend në vend edhe me sakrificë? Po i përdorim për të furnizuar kullat të cilat gjithashtu do shkatrojnë qytetin e Tiranës. Kjo nuk bën sens, nuk ka as vizion, as planifikim. Okej, zoti arkitekt, zoti Bregasi. Është interesante që themi që në Shqipëri vazhdon një tradicion shumë i çuditshëm i ndërtuesve. Në fakt ne kemi një klasë ndërtuesish, të njohur, 30 vjet, me eksperiencë të gjitha. Por ata nuk është se i bëjnë ata ndërtimet siç ndodh në botë, që specializohen, vjen një kohë dhe ndërtuesit bëjnë ndërtimet. Po themi, pijet energjike apo pijet alkoolike i bën dikush tjetër. Rrugën e ndërton një dikush tjetër. Pra kemi biznese të llojeve të ndryshme. Këtu mpleksin të gjithë. Dhe bile, tani kemi shumë anonim që do ndërtojnë. Nuk është e rrezikshme kjo? Do ndërtojnë dhe kulla shumë të larta. Nuk është e rrezikshme? Tirana është edhe një qytet sismik, Shqipëria në përgjithësi e tillë, po Tirana veçanërisht ka probleme me punët e tërmetë të gjithë. Nuk është edhe një problem i kësaj natyre? Një anonim do ndërtojnë. Kontrollet dihet si janë këtu te ne. Diçka paguan në dorë dhe e mori fera uratën. Si e shihni ju? Në Shqipëri shumë prej gabimeve janë bërë nga teknikët. Domethënë edhe këtë edhe unë personalisht nuk besoj te miti i teknikut, pavarësisht edhe vetë i përkas kësaj pjese. Pra merret gjithmonë dikush që është teknik, është profesionist dhe të jep zgjidhjen e çfarë do lloj problemi. Tirana ka një plan tani, ka patur planin përpara dhe këto plane prapë janë bërë nga teknik, nga specialist. Nëse pyet një inxhinier të gjen zgjidhje për çfarë do lloj ndërtimi kudo që ta kesh, pra nuk është shumë çështje teknike për mua, sa ndryshe kompani ndërtuese dhe ndryshe anonimia apo. Sesa çështje për mua është më shumë çështje kulturore. Pra çfarë lloj qyteti presim që të kemi? Nëse do kemi një qytet ku në qendër ka vetëm biznese, sado që të suksesshme të jenë ose qendra tregtare, do presim edhe një qytet që pas orës 7, pas orës 5 mbasdite nuk do ketë këmbë njeriu në atë qendër. Do presim një qytet që në qendër të jetojnë vetëm të pasurit. Pra është kjo termi teknik nëse do futemi te teknicizmat. Okej. Okay. Jo, të mbetemi te problematikat. Po me ju. Kazamonti, Stefano Boeri, Boerit mua më ka ndodhur në Milano apo në Marseille, i shkoj veprat e tij të mira.
ose edhe Kazamonti, pavarësisht nga problematikat që ka patur me gjyqjen në Itali etj. Miq tani këta të afërt, po duket se ndryshe nga arkitekti italian të 80-të parë që erdhën dhe ata e bën Tiranën, e ndërtuan ata Tiranën, jo Mussolini. Nuk erdhi Mussolini të bënte viza, duket sikur është kryeministri ynë që i bën këtë punë. Duket sikur e ka smundje. Vizat i heqi ai dhe jo Kazamonti dhe Stefano Boeri, që vinë këtu, marrin një kullë, bëjnë atë pyllin orbital edhe ikin. Ç'është kjo ngjarje? Ndodh gjet kjo? Si ti thash, me firmën e teknikëve dhe të profesionistëve bëhen si gjërat më të mira dhe gjërat. Ndoshta kështu duhet, ë? Më të këqija. Ndoshta kështu duhet. Ë Marrim një rast jo shumë të largët, rasti i Bilbaos, mbasi është edhe pak i vjetër. Në Bilbao, një arkitekt gjithë i famshëm Frank Gehry ndërtoi një muze. Dhe i thanë Bashkia në atë kohë, jemi në vitet 90, donte ta ndërtonte sa më afër qendrës të muzeut, sepse donte të ndërtonte, të kapitalizonte mbi qytet ndërtuar. Dhe Gehry në një hartë të McDonald's-it shkon edhe gjen pikët më problematike të qytetit, më periferike, më të ndotur, dhe thot, nëse doni të krijoni një qytet që të sjellë turistë, të xhirojë ekonomia, të fillojë të rindërtohet, të gjallërohet, ndërtojeni muzeun në këtë pikë periferike, problematike, mes një autostrade dhe një lumi, dhe Bilbao nga i moment është i famshëm vetëm për këtë vepër. Pra në momentin kur... Ai objekti kështu i shformuar? Është i shformuar, e kam parasysh atë, ka hyrë në historinë e arkitekturës, e japim mësim në Shkopër. Shembulli shumë ilustrues, kjo është... Ideja me cilën nuk është te bukuria e objektit në vetvete, po te fakti që arkitekti i lejuar dhe nga administrata, arrin të bëjë një zgjedhje që është e logjikshme sipas tij dhe arrin të japi jetë qytetit. Për mua kam një kështu një çështje personale për atë stadiumin që u prish, jo vetëm mua, por shumë edhe kolegëve të mi, na pikon në zemër, pavarësisht se dëruhet ajo fasada, është shumë kështu si një mumje, si një pjesë e mumjeve balsamosur e vënë diku. Dhe janë prapë profesionistët që prishin veprat e kolegëve të tyre të para 20 viteve. Pra për të thonë më ndryshe, duhet profesionistët ka si të mirë, si të keq. Ndërtojnë qytete me firma, prishin qytetet me firmat e profesionistëve. Më shumë është problem kulturor. Dhe problemi kulturor qëndron edhe te debati, çfarë lloj qyteti duam për të ardhmen. Dhe jem për nëse mundet të ndihmon dhe njërë me kullën Forever Green. Bëja gji, a mundet që ekziston reziku që këto kullat të mbeten në mes pa undërtuar, si shka mbetur për 13 vjetë kjo kullë. Dhe jem ndihmon me Forever Green. Bravo. Pra, ja, kjo kemi 13 vjetë, kalojnë në këshu fillon të raporti në filmik. Pra, ka 13 vjetë që kjo është keqëshojmë. Po të bloku ishte edhe një gjithë tjetër, vitet e tëra nuk e di kam barurit. E mori banka atë. E mori banka. E në beu banka atë. Po banka tani, banka do marë, po do plasë dhe banka. Zoti Rakipi, si mendoni? Unë logjika ekonomike dhe e ligjet e falimentimit janë shumë thjeshta. Nëse zotria që ka ndërtuar edhe deri tashmë ka falimentuar, ajo do shitet për 5 lek, dhe ai që do e marrë për 5 lek do e marrë me çmim shumë të mirë dhe do ketë aq lek sa ta ndërtojë dhe ta vazhdojë. Kjo nuk është shqetësimi jon, sepse kjo është një, si thua, efekt ekonomik i një individi apo i dy individëve. Çështja që ndron që ne sot gjendemi përpara një fakti që zhvillimi urban i Tiranës vazhdon, trajtohet dhe kanibalizohet në të njëjtën mënyrë nga të gjitha palët që vinë në Tiranë. Ne kemi zotin Veliaj, i cili para fushate i premtoi qytetarëve që do kishte bllokim të ndërtimeve në Tiranë, që Tirana ishte e mbi ndërtuar dhe pastaj gënjeu dhe po e shton mbi ndërtimin në mënyrë marramëndse. Dhe unë do t'ju jap një shembull për të treguar se sa nuk ka ndryshuar asgjë. Do marr zonën poshtë digës liçenit që e përmendët edhe në komentuar. Dhe do t'ju marrë një zonë që ka qenë brenda parkut kombëtar të Dajtit, në zonën e Lana Bregasit mbi. Në 2004 nuk ishte thjesht kryeministri Nano që e nxori atë nga parku i liçenit, kompleksin sportiv. Ishte Bashkia e Tiranës që e filloi procedurën për ta nxjerr kompleksin sportiv nga parku i liçenit, me pretekstin që ky ishte një park natyral për qytetin. Parku i liçenit në kompleks sportiv. Po, dhe s'kishte nevojë për këndë sportive dhe kompleks sportiv. Të nxitojmë. Jo, vetëm pak. Shikoj çfarë ndodhi tani.
e hoqën kompleksin sepse donin të jepnin leje ndërtimi. Sepse zoti Rama mbas e hoqi, kryeministri Berisha e ktheu në truan ndërtimi, zoti Rama bëri konkursin ndërkombëtar për leje për pallate dhe pastaj zoti Basha dha lejet, që sot janë bllokuara fatmirësisht. Tani, shikoj çfarë ka ndodhur në parkun kombëtar të Dajtit. Të mos e zgjatem. Jo, jo, po unë jam shumë i qartë. Shikoj, është jemi jemi lart, po s'kemi kohë. Është rrjedha e njëjtë, sepse kemi nevojë të tregojmë çfarë. Po këtu i lloj bën gjëra. Të lutem, të lutem. Edhe ndus, po shkosh një gatë tjetër. Ja ta mbaroj, vetëm ta mbaroj. Në vitin 2007-2008 zoti Berisha hoqi me 10ra diku te 70. Nuk të ndjek sikus. Jo, më po më ndjek shumë qartë. Po shkon në Dajt dot. 70, ne kemi këtu në Dajt. Dajti është pjesë e Tiranës sot. 70 hektar u hoqën nga parku kombëtar i Dajtit. Vetëm kaq. Erdhi zoti Veliaj, atë truall që Berisha e hoqi nga parku kombëtar i Dajtit si zonë e mbrojtur, e ktheu në truall ndërtimi në planin urbanistik Tiranës sot. Dhe jo vetëm kaq, po ka futur dhe 50 hektarë të tjera brenda zonës Dajtit i ka futur për truall ndërtimi. Prit. Okay. Po, tani, pse vazhdon kjo punë? Po do më lësh të vazhdon sepse këta njerëz nuk i shërbejn qytetarëve, i shërbejn vetëm grupeve të interesit. Jemi jashtë, Bojaxhit, ti po si jemi ti je një ekspert në komisionin, po të lutem. Je jashtë, nuk është Elbi Dajt. Thelbi është qendra e Tiranës. Thelbi është fabula, jo. Fabula, fabula po, fabula që ti thua, dakor, po kjo është gjithë Shqipëria. Kështu. Tani jemi në qendër të Tiranës. Ajo që italianët kanë bërë 80 vjet më parë është marrë përmbysur e gjitha. Këtë po themi. Dhe tani Forever Greenin e pat, Bushat, ç'ndodh nëse bën 15 të tilla. Nuk i kanë parat qytetarët dhe nuk i. Po jo të vazhdoi ti zot Bushat vetëm një sekond. Në qendër të Tiranës. Në zonën mbrapa Hotel Dajtit do ndërtohet kullere, nuk është folur akoma. E ato fushat që kanë ngelur aty do ndërtohet pallati tjetër. Okej, okay, okej, okay, do shtohen. Në teatrin kombëtar të qytetit të Tiranës që ne kemi. Do bëhet tjetër. Do bëhet koncesion, do bëhet një vargmal kullash, po pra, e cila do marri të gjithë oborrin e pasëm të teatrit kombëtar. Te ide ka tani kull, kull, kull. Jo, se kanë dalë këto ditë kanë thënë nuk do preket teatri, nuk është e vërtetë. Do marrin gjithë territorin e teatrit. Po duhet të informoj. Po kam limite, jo, nuk kam kohë. Lutem, Bushat. Do vazhdojnë kullat rriten. Po sikur të mbeten këto, si kjo Forever Green 13 vjet. Ç'ndodh? Po dëgjosh analizën e Ornelës, është një fluck dhe këto kulla do ngelen. Midis dy krimeve, unë them më mirë të ngelen dy kulla si ajo, se sa të arrien të ndërtohen gjitha këto kulla. Në qovë se ky plan kriminal shkohet deri në fund, Tirana do jetë një qytet i vdekur fjetore. Ne nuk do kemi më qytet, do kemi një qytet nga ato që bota i tregon si shëmbuj, se si duen shëmbur më pas. Arkitekt, e kene ti, e kini ju këtë frikë? Është ajo që po thoja edhe pak më parë, do rreziku i ndërtimit vetëm të kullave, sidomos në qofë se për funksion kanë zyra edhe shërbime është pikërisht ky i boshatisjes së qendrës nga përditshmëria, nga jeta e qytetarëve, nga fëmijët, nga gjitha këto rrethana. Ka gjitha zyra, ka vend për gjitha, ka peskade, ka vend për gjitha. Mua më vjen keq që vazhdon të bëhet i njëjti gabim si viteve 2000, domethënë që ne verendim drejt botonit, Shqipëria është vendi që ka investimet më të mëdha në ndërtim, domethënë 70% të gjithë investimeve ekonomike në ndërtim. Europa këtë e ka 50% dhe pjesën tjetër e ka në teknologji apo në IT. Dhe ne nuk po shohim këtu investime që të jenë produktive. Do të thonë prandaj edhe kjo, nëse do të nxisë në fatin e shkurtër, në 50 vjet është kjo do të sjellë një krizë shumë të madhe në ekonomi, do të sjellë një fluksh që neve besoj se bëjmë dakord këtu të gjithë. Do të thonë që kjo nuk e sjell asnjë të mirë ekonomisë. Vetëm për këtë të kullave Edi Rama nuk mund të thotë si për kanabisin, nuk e dija e ka bërë sa mirë ta iri me drejtorët e policisë me kokë të vet. Se ka 15 vjet që e bën. Po ja di, po të rikthej një herë, po jo në Dajt të. Ajo, po ajo Dajt dakord është. Ajo që unë do thoja është kjo. Politika sot e ka nxjerr Tiranën në ankant. Është tragjedi për ne si qytetar, si njerëz që kemi familje, që duam të rrisim fëmijë, që duam të krijojmë një të ardhmë në këtë vend. Dhe unë mendoj, jam dakord me zotin Bushati që qytetarët duhet të dinë dhe nuk duhet të investojnë me lekët e tyre në këtë katastrofë urbane që kjo politikë po bën. Por unë mendoj që qytetarët nuk kanë vetëm lekun dhe xhepin e tyre për ta ndëshkuar, kanë dhe votën e tyre. Këto që ka folëm dhe raporti filmik që i parapriu kësaj bisede, ishin në tema dhe problematika e emisionit tonë për mbrëmjen e sotme. Është një problem i madh i këtij vendi. Mendojmë ne, që jemi ulur këtu. Mendojnë edhe shumë të tjerë që s'duan të vinë këtu, të flasin, sepse nuk kanë çfarë thonë. Piramidat, kanabisi, kullatën, problemet si atë kjo shoqëri i kalon
në një vijë të vështirë dhe ecën drejt një momenti ku nuk dihet ku shkojmë. Ky ishte emisioni ynë për mbrëmjen e sotme. Më pas ne do t'i rikthehemi përsëri kësaj problematike që duket që është nga më të mbreta dhe nga më të nxehta. Kryeministri ynë kërkon duket të lërë gjurmë të mëdha me kullat me këto ndërtime që po bën. A ka ai të drejtë? Njerëzit janë ata që gjykojnë. Falenderoj të fturit e mi, katër të fturit e mi. Miru pafshim në emisionin e ardhshëm. Emisioni do të ritransmetohet nesër në orën 12:50. Faleminderit që ishit me mua mbrëmjen e sotme.